Mirëmbrëma, shikues të nderuar të televizionit të shtatë, jemi live në emisionin Pressing. Kosova ndodhet në një prej fazave më dramatike të saj. Fakt sot, kryeministri i Shqipërisë e ka përshkruar si një prej situata më të vështira me cilat është përballë vendi, Kosova, meqense bëhet fjalë për një pakënaqësi të partnerëve, pakënaqësi është më e madhe prej shpallëve së pavarësisë së këndej ndaj leadershipit të Kosovës, për situatën në veri. Deri me tash kanë dështuar përpjekjet e negociatorëve, pra emisarëve speciale, edhe Shtetet Bashkuara, edhe Bashkimit Evropian, për ta bindur qeverinë e Kosovës për ato hapa që ata i kanë vendosur si kushte që i quajnë për deeskalimin e situatës në veri. Nesër, pra të premten, Escobar ka paralajmëruar që do të raportoj për situatën në Kosovë në shtëpinë e bardhë, pra Escobar është diplomat pra i State Departmentit, kurse raportimi do ta bëjë në shtëpinë e bardhë. Si duket tashmë çështja e Kosovës është çështje e sigurisë kombëtare. Dhe meqense kjo është kompetencë e shtëpisë së bardhë, si duket tash komplet çështja bardhët atje. Nëse nuk pranon, pra, nëse qeveria e Kosovës nuk e pranon kushtet e vendosura nga bashkia ndërkombëtare, gjasat janë që ne do të futemi në sanksione, të cilat aktualisht vetëm spekulohen se çfarë janë ato. Ajo që dim deri më tash, që disa prej sanksioneve tashmë edhe kanë ndodhur. Në këtë situatë, njerëzit kanë kthyer syt ka opozita, pra, çfarë po bën opozita, akuza më e madhe ndaj opozitës është që nuk ka qëndrim për temat kryesore për cilat amerikanët kërkojnë përgjigje nga qeveria. Disi edhe opozita është ambigoze kur flet për temat më të rëndësishëm, siç është asociacioni, siç është veriu, siç është bashkëtesa e shqiptarëve dhe serbëve në një shtet përbashkët. Sonte kemi të ftuar kryetaren e Lidhjes Demokratike të Kosovës, Lumir Abdixhikun, për diskutuar për këtë të çështje. Mirëmbrëma, zotë Abdixhiku, mirë se ardhët. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesë. Ta nisim emisionin me lajmin e ditës që është. Pra, një konferencë për media e kryeministit Rama, besoj e ke përcjell, ishte befasuse, meqense deri më tash, pra, tradicionalisht kemi pa një Shqipëri që është gjithmonë mbështetje të Kosovës, ose që është edhe sot, por neutrale, pra, nuk është që është përzi në çështje konkrete të Kosovës. Sot kryeministri vendosi me propozu një draft statut për asociacionin. Cili është qëndrimi i LDK-s për këto? Ta jap kështu qartë, meqense po na thoni se s'po kemi qëndrime, unë do të provoj prapë tiri përsëris gjitha qëndrimet që ta kemi qartë gjithë, po me kush që më pas. Edhe unë do të insistoj më shumë ti në kristalizimin e këtyre. Sa herë që ngritën këto tema, sidomos studiot televizive ti theksoni, sepse po i themi edhe pse po bëjmë beti politike mbi to, edhe një beti bukur e kushtueshme, sepse temat të cilat po i trajtojmë sepse janë shpesh populliste, sepse s'duhem të jemi populliste, prap janë të trajtuara si të paqartë, unë duhet të jem shumë i qartë. Tash një nuk e di motivin e Shqipërisë Zyrtare pse ka dalë me një propozim të tillë. S'keni bisedu me zotin Rama, s'keni kontakt personal? Jo, kam kontakt, por nuk për këtë çështje as kam bisedu, as jam konsultu, as nuk e kam ditë që do ndodhë një gjë e tillë dhe nuk e di motivin, por nuk e di është i kërkuar kjo çështje për partnerëve apo jo. Po ata që dua ta them, e që është rikonfirmimi asaj që kemi thënë, po që po thuhet se s'po e themi, por për ta kristalizuar, asnjë propozim që nuk del me autorsi të institucioneve të Republikës së Kosovës nuk ka vlerë për Kosovën. Nuk ka vlerë. Është e panatyrshme të pritet që një trup i tretë pa institucionet e Kosovës, dhe këtu se kanë fjallën për individin, kryeministrin e Kosovës, se kanë fjallën për institucionin e Republikës së Kosovës, qeverinë e Kosovës, nuk është i aplikueshëm, mund të kontribuojë në diskutimin politik, por zyrtarisht, ligjërisht, kushtetueshmërisht, aktin e nisjes së procesit të hartimit të statutit të asociacionit e ka qeveria e Kosovës përkatësisht kryeministri i Kosovës. Në gjendjen e tanëshme, por nuk e parajgjoj motivin, as nuk e di përmbajtjen, por në gjendjen e tanëshme kemi tri propozime. Një është nga Serbia, nëpërmjet ekipit menaxhues të Kosovës, i cili nuk u shkarku më herët, por u shkarku pasi e bëri një propozim, që tani është kjo çështje shumë diskutabile. E ky propozim i Serbisë është më tepër federalizim dhe shtetësim i pjesës së serbëve, kushdo që ka lexuar pak tekstin e kupton që bëhet fjalë për një shtet brenda shtetit. Dhe propozimi i dytë është ai gjerman, i Fesit. Po. I njëjë që
Një OSHA-je, por që kështë një vëmendje të kohës, dhe tani kemi një propozim të tretë, i cili nuk e kemi po. Nuk e ka parë askush, por të trijat kanë një të përbashkët, dallime mund të kenë shumë, për shembull i Fesit nuk krahasohet me propozimin e ekipit menaxhues, por kanë të përbashkët. E përbashkët është se kanë aprovimin ose vulin atij që duhet ta jap. Qeverisë Kosovës. Qeveria e Kosovës pra përfaqësuesi i popullit të Kosovës. A keni paragjykim ndaj Romës si propozues? Jo, s'po flas unë për çështjen e individit. Për shkak të për procedurën, po flas për procedurën. Nuk po që është e para që doli pra se qeveria e Kosovës janë të ska pas një reagim. Pra kanë pas po. Eksponent të afërt me qeverinë ishte Arben Gashi, shefi i grupit parlamentar që pat një qëndrim, edhe tash qëndrimi zyrtar që po shpalosni. Edhe qëndrimi i zotit Gashi dhe qëndrim zyrtar i LDK, sepse u konsultuam dhe vendosëm që ai të tashtroj ato në kuvend në fillim. Pra për ju, sepse është Edi Rama, me propozimin e ti, mirë që ka bo që ka propozu, për ju, mendoni që është i pavlerë, ose i padobishëm në krejtë këtë situatë? Është i pavlerë, i padobishëm nuk e di, sepse se kam parë dokumentin. Por vlerë nuk mund të ketë, sepse se ka atursin e njerëzve që duhet ta bëjnë. Dhe tani kjo na sjell te pika kryesore që kemi diskutuar për këtë asociacionit. Ne kemi kërkuar që institucionet e Kosovës të marrin autorsin për themelimin e asociacionit. Të jenë autor të asociacionit. Pra të nisin shkruajnë draft statutin e asociacionit. Ky ka qenë qëndrimi i LDK-s prapo kristalizoi. Pra po, ne besojmë që obligimet kushtetuese të Kosovës duhet të përmbushen dhe për këtë kemi asnjë dyshim, dhe kjo mund të mos duket populiste, por është reale. Dhe dy, këto obligime do të bënë sipas interpretimit të gjykatës kushtetuese, sepse kemi një marrëveshje me Serbinë dhe kemi një letër të atëherë përfaqësuesit të Bashkimit Evropian, Mogherinit, që kërkon që asociacioni të bëhet sipas vendimit interpretimit të gjykatës kushtetuese. Pra kemi marrëveshjen me Serbinë, e kemi pozicionin e PS, dhe për më tepër, në gjitha këto takime që i kemi pas tash e sa ku, këto dy vitet e fundit me ndërkombëtar, nuk ka një ndërkombëtar që kërkon që asociacioni të bëhet jashtë gjykatës kushtetuese Kosovës. Dhe për neve kjo ka qenë tani befasia. Sepse një qeveri që si frigohet vetës, që ka një garancë rreth kushtetueshmërisë së asociacionit, duhet marrë autorsinë para se të bëhet vonë. Dhe bëhet vonë nëse ne nuk e bëjmë një gjë të tillë, edhe më pas fillojnë të diskutojnë drafte të ndryshme, dhe cilat bën më pas pjesë të tavolinës diskutuese. Dëmi më i madh që mund të bëhet Kosovës është nuk e kam fjalën për këtë propozim as të Fesit as të Tiranës, e kam fjalën për propozimin e ekipit menaxhues sepse ai ka një cikël procedural. Brenda vetë është ai të bëhet tani bazë e diskutimit. Pra mbi atë dokument nisim të bëjmë negociata. Për këtë arsye Kosova dhe kryeministri i Kosovës duhet të dalë përpara, të jetë i guximshëm. Dhe të marrë autorsinë e këtij procesi, dhe ta garantoj fillimisht kushtueshmërinë e atë saj qenje që ne po e krijojmë. E më pas me këtë t'i largoj çdo dyshim sa i përket interferimeve shtetore, le të themi të federalizmit, siç është rasti i ekipit menaxhues. Okej, okay, ta ndjekim deklaratën, pra për të ndalë edhe pak te propozimi i Shqipërisë këtë rast, pra i kryeministit Rama, ta ndjekim deklaratën kur tregon se çfarë ka bë, pra e ka dërguar Macronit edhe Scholzit draftin e statutit, pra një draft që e ka hartuaj si pas ti me ekspert amerikan dhe europian. Dje i kam përcjell presidentin Macron dhe kancelarit Scholz, që janë dy kumbarët e propozimit franco-gjerman, një draft të asociacionit. Përcjell kam vënë djeni dhe presidentin e këshillit europian Charles Michel, si dhe palën amerikane. Është një draft i punuar nga ekspert të nivelit më të lartë amerikan dhe europian prej kohësh. Gjë që është bërë pikërisht në rast se do të vinte kjo ditë. Kjo ditë kur palët dhe në këtë rast për mua i pakuptueshëm është pozicioni i Kosovës, jo i Serbisë, që përsëris bën atë që ka bërë dhe herë tjera. Palët nuk po merren dot vesh as se kush duhet ta shkruaj këtë tekst. Jo më të merren vesh se çfarë duhet këtë tekst. Natyrisht që ky është një dokument konfidencial i cili
pa diskutim nuk pretendon të jetë zgjidhja ideale, por ju siguroj që është një dokument i nivelit më të lartë ndërkombëtar që merr në konsiderat të gjitha arsyet për krijimin e asociacionit dhe patjetër merr në konsiderat se asociacioni është pjesë e organizimit të jetës në Republikën e Kosovës, duke adresuar të gjithë rekomandimet apo konkluzionet e gjykatës kushtetuese të Kosovës. Në të këja, tradicionalisht, pra, ka pas raporte ju ashtë mira, pra, kur kanë qenë socialistët. Sot, edhe raportet e spektit ma gjonë, pra, përfshirë partinë për shtetë, me Edi Ramën, me qeverinë aktuale nuk jenë më të mira. Refuzimi juaj a lidhet edhe me këto, pra se kush po bën, që po bën Edi Rama, i cili në Kosovë tashmë quhet edhe tradhtar, edhe mik i Vučićit, apo thjesht ka motiv procedurën ose faktin që s'duhet më bëni shtet tjetër, por duhet më bëhet qeveria e Kosovës. Substanca është. Po s'ka lidhje me ato që përfaqëson për një vistër të njerëzve në Kosovë, pra Edi Rama, figura Edi Ramës. Ajo është pjesë e një populizmit të ndyrë në Kosovë që përbalt se cilin shqiptar gjithandej që s'është në vi me bindjet politike branda këto. Cilin gjub nuk e mbështes, as nuk du të ushej, as i karirë politike individuale, as më pak në politikën e LDK-s të kësa e u theq atë. Me kryeministrin e Shqipërisë kam relacionet të mira dhe kam komunikim të rregullt si që kam me gjdo parti politike në Shqipëri dhe me të djathit atje, sepse ato janë lidhje më tradicionale për LDK-n dhe janë lidhje edhe ideologike, para se t'jenë lidhje historike. Që ta shkanë pak probleme. Ta një kanë probleme dhe për këtë ndihemi keqë dhe një. Mos harrojmë dhe kemi një histori bashkëpunimi shumë gjatë me të djathit. Dhe në fund ditës jemi bashkë kesmarës në EPP, që është një familje politike. Edhe probleme ko paskoshme. Tani, çështja që ne kemi me këtë qasje, pavarësisht prej kujt vjen. Letë themi, njëta koment vjen dhe për fesin, sepse të njëtën komente kemi dhënë dhe atëherë. Edhe në këtë studio këtu po t'i kthejmë tani diskutime që kam qenë. Këtu do të gjeni diskutimin për fesin të njëjtë që po bëj tani. Ç'është kështu? Sepse zoti Rama tha kush s'po pajtohet se kush duhet ta shkruaj. E këtu është gabimi i parë, me qenë se kush duhet ta shkruaj është e definuar. Pra kush duhet ta shkruaj ai që e implementon. Kush e implementon populli i Kosovës. Kush e përfaqëson popullin e Kosovës është qeveria e Republikës së Kosovës. Dhe kjo fares ka të bëjë me individët që janë tani në karrikën e qeverisë Kosovës. Nuk ka rrugë të tretë, ligjore, kushtetuese dhe politike për të implementuar një asociacion me gjitha marrëveshjet ndërkombëtare që kemi arritur, pa përfshirjen dhe autorsinë e institucioneve të Republikës Kosovës. Tani është fatkeqe që ne kemi ardhur në një gjendje të tillë, dhe më pak, po ashtë të rëndësishme që mos ta amplifikojmë këtë tension brenda dy vendeve, sepse si shërben askujt. Mund të kenë motive të mira nga Shqipëria që ndihmojnë Kosovën në këtë proces, ose për më tepër për të shohin se si ti asistojnë qeverisë Kosovës sa për a ka motive të mira Edi Rama. Ngërç. Po tani natyrisht se ka, por unë nuk bëj pjesë në atë lumin e madh diskutues që bërbal gjithçka. Po them edhe njëherë pa ditur motivet e këtij propozimi. Unë po them që është i gabuar në substancë, sepse bërën nga dikush e dikush që s'do të vinte. Po, duhet dikush, zoti Abdigjiku, pra, po, në ndihmu Kosovës. Pa tjetër. Pra, për shkak se na aktualisht, po, nuk ka një bashkëpunim, nuk ka as komunikim mes pozitës, opozitës. Presidenca është komplet në anën e ekzekutivit, pra, nuk është që është në rolin kushtetues, si shefe, si figur unifikuese, pra. Edhe me një situatë tillë, pra, pse a priori goditet Rama, hidhet poshtë propozimi i tij, hidhet, e madje edhe vihen dyshim motivet e tij që po i bën në këtë situatë. Fund fundit, ai është kryeministri i Shqipërisë, është kryeministri shqiptar, i një vendit
Fatmirësisht, edhe antari NATO-s. Po, shumë mirë është vend antari NATO-s. Nuk hidhen poshtë, çka do që propozohet nga atje, si që është hidhur poshtë draft statuti propozuar nga Fesi, që për bindje tona ka pasur edhe elemente antikushtetuese. Pra dhaj draft ka pasur elemente antikushtetuese, sepse ka deleguar kompetenca nga nivelli lokal tek nivelli i mesëm që po pretendohet krijohet. Pra nuk po flasën e për përmbajtjen as për motivir. Po flasë që Kosova shtet sovran, ka institucionet e veta. Dhe nuk mund nis diçka pa përfaqësuesit e këtyre institucioneve. Kjo është natyra e politikës. Unë do të preferoja një skenar pak më ndryshe. E ky skenar pak më ndryshe është që fillimisht komunikohej me institucionet e Kosovës e më pas me institucionet ndërkombëtare. Por për të bërë një gjë të tillë, do të duhet të kesh një kryeministër këtu që është i gatshëm të komunikojë në këtë drejtim. Unë besoj që zoti Kurti sot është izoluar aq shumë. Edhe në mungesë të plot komunikimi, saqë nuk ka as relacione diskutues as me Shqipërinë e lërë më gjerë se kaq. Prandaj po them edhe një herë, nuk i diskutoj motivet e propozimit të tillë, por në substancë është gabim dhe rrjedhimisht është i pavlerë si proces. Mund të jetë dobiprorës për diskutimin publik, po atëherë duhet ta shohim ta lexojmë. Pra mund të jetë një dokument rekomandues se si duhet bëhet, por ai që e bën, ai ka një pozitë dhe një ulse në kryeministrinë e Kosovës, jo në Tiranë, jo në Serbi, jo në Fes, e atë diku tjetër. Do t'i kthejmë prapë draftit të statutit, po fillojmë prej situatës aktuale, prapë. Për dikën, thashë që situata është dramatike, prapë. Escobar ka paralajmëru që nesër raporton në shtëpinë e bardhë, për ato se çfarë po ndodh. Qyshe shihni ju, qyshe gjykoni ato se çfarë po ndodh. A është dramatike, a është apokaliptike situata, apo thjesht, si që të qeveria, si që të mbështetësit e saj, nuk është ka ndodhë asgjë e jashtëzakonshme. Pra, thjesht, po luhet politik dhe Kosova po dëshmon sovranitet edhe dinitet edhe në raport me shtetet e bashkume edhe me alat e tjerë. Tani unë besoj që dy fjalë më së miri e përshkruajnë gjendjen e tanishme politike. E para është shqetësuese dhe e dyta është e paqartë. Shqetësuese dhe e paqartë. Shqetësuese sepse prej komunikimit që kam patur unë me ndërmjetësuesit. Komunikim të orëve të fundit apo sa kanë qenë në Prishtinë? Dhe sa kanë qenë në Prishtinë dhe të orëve të fundit. Nuk ka fare dhe akordim mes institucioneve të Kosovës dhe pra, komunitetit. Asë këto orë që po flasim. Asë këto orë dhe komunitetit ndërkombëtar. Dhe kjo është ana shqetësimit, sepse tani çështja më kalon për te i diskutimeve që mund t'i kemi dialoguese, dhe ju me shumë drejt e thatë një element të rëndësishëm të kësaj pjese, që çështja tani kalon në elementet të sigurisë. Dhe për siguri nuk është vetëm Kosova akter, pra janë dhe forësat ndërkombëtare në Kosovë. Dhe si që ndodhë rëndom në përbot, mund të marrën vendime që janë përjashtuese ndaj Kosovës. Nuk po flasë për përjashtimet programeve, por mund të marrë vendime që japin siguri duke përjashtuar Kosovën për prezencës fizike në veri. Pra kjo është rreziku real i Kosovës. Që i bie? Tani unë nuk di sepse... Këthem e rezolutës 1244. Nuk di se si quhet ndryshe përveç se këthem në vitin 1999. Dhe ju besoni që Kosova po rrezikon? Kjo është rreziku real, sepse në elementet të sigurisë, diskutimeve të sigurisë, më diplomasia bjen dhe diplomasia po bjen tani. Nuk jemi më në fazë të diplomacisë. Pra pjesa diplomatike është në rënjësi për deri sa së ndryshon diçka në ditët në vijim. Dhe ky ndryshim duhet bëre nga qeveria e Kosovës sipas interpretimit ndërkombëtar. Dhe është e paqartë sepse kryeministri i Kosovës në paraqitje në kuvend nuk ka dhënë qartësi se si do ndal prej gjendjes së tanishme. Pra ne as nuk e kemi qartë se si do dilet prej kësaj gjendje. E as nuk e kemi sigurinë që diçka më dramatike se kaq do t'i vjen Kosovës. Unë besoj që ne jemi në gjendjen më të rëndë të sigurisë, diplomacisë dhe orientimi strategjik që nga shpallja pavarësisë Kosovës. Sepse kemi nisur një proces pak a shumë një vetë më parë. Në fund të korrikut vitit kaluar. Aksioni për targa, fillimisht. Edhe në qofë se shiqojmë pas një viti, pas, po analizojmë gjithë procesin dhe gjendjen që jemi sot, ne du t'i bëjmë vetë tri pyetje kryesore. A jemi më mirë? A jemi më afër me aleat, edhe a kemi më shumë sovranitet veri. Pra këto tri çështje do t'i trajtojmë. Tani, sovraniteti veri është reduktuar në një ndërtesë të vetme komunale në veri. Për interpretimin e qeverisë, sovraniteti shtrihet rreth një komune, vetëm një, nga katër sot, në Zveçan. Në Zveçan.
Rrëth së cilës komun janë policia Kosovës, e para policisë është Kfori, si pas rezolutës në 244. Që i ruan policinë edhe... Po ka që sovraniteti, pra. Sovraniteti Kosovës është rrëth një ndërtese. A është kjo sovraniteti cilën ne pretendojmë si shteta kemi nuk është? A jemi më mirë në pozicionin tonë negociuës politikë fare? Sepse, çka ka sjellë ky veprim që niste me targat atëherë, e përfundon sot në procesin e shtrirjes së sovranitetit në komuna, ndërtesa komunale, çka ka ndryshuar për Kosovën në thelb? Çka ka më përfituar për këtë procesi? Targat kanë vazhduar të jenë të njëjta. Relacionet ndërkombëtare janë pothuajse më të rënduara se ç'kemi pas ndonjëherë. Dhe mjafton për një vend demokratik, brisht e tri si Kosova, që të ketë gjithë komunitetin ndërkombëtar. Shëbat, BE-t, NATO, shtetet individuale, një nga një, për kuptuar se kjo gjendje është bukur e rëndë. Që na jep përgjigjen se si jemi më afër as maljatat tonë. Tani lejo ta bëj shumë të qartë. Në veri ka banda kriminale. Banda të maskuara, sponsorizuara prej Serbisë, dhe ka një shtet aparashtetror sërb që don ta shtrojë ndikimin në veri të Kosovës. Dhunshëm. Qëllimet përfundimtare Serbisë i dim gjithë. Më e favorshme do të ishte shkëmbimi territorial, madje jo fare shkëmbimi, do të ishte marrja e gjithë veriut në territor Serbis. E më pak e favorshme do të ishte mos funksionaliteti i shtetit të Kosovës. Por nuk besoj që edhe Serbia ka menduar të vinë një ditë për dy vite në një përballje e bukur vështirë diplomatike strategjike për Serbinë kashi Rusisë e Ukrainës, që gjithë barrën e përplasjes me komunitetin ndërkombëtar ta merr Kosova e jo Serbia. Dhe ju besoni se ky është gabimi. Edhe ky është fundamentali i kurt. Absolutisht. Sepse asnjëherë në historinë e Kosovës, në asnjë rast historik të Kosovës, ne nuk kemi qenë në një gjendje kur gjithë komunitetet ndërkombëtare kanë qenë kundër Republikës së Kosovës. Dhe që në mos të madhe ta shë Kosovën si pajtur. S'ka rëndësi a kemi drejt apo jo. Për sy të tyre. Ky është interpretimi i tyre. Unë pajtohen që kemi drejt. Nuk pajtohen për mënyrën e implementimit të kësaj drejte. Kjo është çështja. Pra, a kemi drejt të shtrojmë sovranitetin në veri të Kosovës patjetër? A duhet të përballemi me forcë ligjet, bandat kriminale, pro-sërbe, pro-ruse, në veri të Kosovës, absolutisht. A na jep kjo rezultate më të mirë? Absolutisht jo. Pra, Leo, qëllimet e mira, jo gjithmonë japin rezultate të mira. Dhe ne jemi pikërisht në një situatë të tillë. Mund kemi qëllime të mira, po supozojmë që janë qëllime të mira, por rezultatet janë bukur të rënda dhe bukur katastrofale. Dhe këtu kjo na sjell tek një përplasje ideologjike, kam përshtypjen. Që s'është e re për Kosovën. Se nëse analizon mirë, janë dy ideologji përplasje. Dhe këtë e kupton prej komunikimit publik, prej mënyrës se si e shprehen. E para ideologji është kjo e jona që ne përfaqësojmë me dinitet tash 33 vite. Pra ne kemi qëllime të mira, që është shteti i pavarur Kosova, sovran, i antarësuar NATO dhe BE, dhe me misi të përshtatshme me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ky është qëllimi jonë. Pra kjo është vizioni jonë. Nuk dyshoj se të tjerë që kanë këtë vizion, sepse s'ka parti politike në Kosovë që dëshiron rrugë tjetër përveç antarësimit në NATO dhe BE. Cila është ideologjia tjetër? Ideologjia e jonë fillimisht është që kjo rrugë s'mund të arrihet me sovranitetin dhe identitetin tonë vetëm. Pra s'mund të arrijm kët interes kombëtar duke qenë vetëm. Sepse shkuara na mëson se kjo ka qenë rruga e duhur përpara. Dhe po ashtu e shkuara na mëson se ne kemi pasur drejtën të kaluarën, po pa komunitetin ndërkombëtar kjo drejtë ka qenë vetëm e drejtë e brendshme jona. Gjatë gjithë 90-s ne kemi pasur drejtë. Edhe kur janë përjashtu shqiptarë prej punës, edhe kur ka pas represion ndaj shqiptarëve në Kosovë, edhe kur ka fillu lufta, edhe kur janë vrarë 12,000 civile, 1,300 fëmijë, edhe kur është derë gjaku i dëshmorëve të këtij vendi, ne kemi pas gjithmonë drejt. Por është dashur 10 vite përpjekje, angazhimi ndaj komunitetit ndërkombëtar për të pasur këtë komunikat me veti, për të bërë ndryshimin e vërtetë në Kosovë që solli lirinë. Pra, e drejta jonë pa komunitetin ndërkombëtar është vetëm e drejtë diskutuese filozofike brenda nesh. Ana tjetër e ideologjisë është e njëjta që ka ekzistuar edhe gjatë viteve 90-ta. Dhe që ekziston edhe sot. Që e drejta jonë mjafton, edhe ne duhet të sillemi sovran përballë gjithkujt të jashtë. Kush e ka përfaqësuar ideologjinë 90-ta? Ka pas të ndryshëm, Adem Demoçi, por Demoçi po i referoni kësaj tjetër, po. Një orë ndërta, sepse shpesh domethënë kjo shkollë e besimit politik. Por ekzistenca e kësaj ideologjie nuk ka qenë veprim politik brenda institucioneve të Kosovës të asaj kohe. Pra bënë dallimin kryesor. Populli i Kosovës nuk e ka zgjedhë këtë rrugë. Edhe pas Rambujes ka pas, edhe gjatë Rambujes ka pas zëra që ne duhet të refuzojmë
politikën ndërkombëtare. Dhe po ta shikosh Rambojen është një dokument bukur i rënd kështu për Kosovën. Po me pa me prizmin e sotshëm. Prizmin edhe sotshëm dhe ta tërshëm besoj. Por ata çfarë kanë parë në derat e Kosovës atëherë. Presidenti Rugova në veçantë ka por përtej marrëveshjes që mund të vente atëherë. Edhe populli i Kosovës ka zgjedhë këtë rrugë. Pra të drejtës, dinitetit dhe koordinimit me lart. Kjo ideologji e sotme është rrugë tjetër. Është rrugë që populli i Kosovës nuk e ka përjetuar, nuk e ka provuar asnjëherë më parë. Dhe tani do të shohim sa do të del mira apo jo, por kanë frikën, edhe kjo është brenga jon kryesore, se kur shohim do të jetë vonë, sepse do të humbasim shumë. E tash kemi për të humbur diçka, atëherë kemi pas. Ç'a humbim? Pra ju i rendi tani disa pra kur përshkruat situatën e sëmundshme, në mend kështu të sëmundshme, pra të këtyre çasteve, ju thatë pra që ajo që apo ndodhë, pra, është dramatike në raport me Kosovën dhe me aleatet. A është kjo një paralajmërim, pra, se Kosova po futet me një fazë 3, pra, duke refuzu perëndimin për shtetin e Kosovës, pra, ajo që sot edhe Rama e tha, pra, që situata është jashtëzakonisht kritike. Edhe, çka po pret Kosovën, pra, në e pastaj diskutojmë pra për këtë këto çështje që lidhen edhe për qendrimin ato që e thash edhe në fillim, njerëzit që e kritikojnë opozitën për mungesë qartë qendrimit. Tani çka po rrezikojmë? Mos nuk dua ta portretizoj gjithë diskutimin e kësaj gjendje edhe ta reduktoj në antiamerikanizëm. Sepse kështu kanë parë se po diskutohet. Pro amerikan dhe antiamerikan. Do pas këta që janë pro amerikan shihni frymë till Kosovë? Është themeluar, është themeluar dhe kanë frikën se po bëhet mbizotruse. Sepse për dallim për këto përgjegjës është kryeministri kurdi. Po, sepse për dallim prej Ibrahim Rugovës, e prej zvet kohës, mbështetja popullore nuk shkonte kundrejt kundër aleatëve. Po shkonte rreshtim aleat. Një lider që ka mbështetje popullore, që prin të ka qeverinë, duhet të ketë kujdes nga dërgon edhe mbështetjen popullore. Sepse nëse ti has nis turmat e tua mobilizuese, militante, partijake drejt aleatëve, atëherë dëmin e ke bërë më të madh. Dhe kjo është pa përgjegjësi e liderit, është pa përgjegjësi e sjelljes. Është thjesht pa përgjegjësi, është ideologji e zotit Kurti. Është dhe ideologji, unë shpjegova ideologjinë dhe po them edhe se sjellje politike është pa përgjegjësi, si besim është ideologji e korrën pra. Unë nuk për besimin që ka të natyrshme. Është natyrshme, është historike dhe korrën dhe nuk është e re për Kosovën. Por unë du të flasë diçka tjetër, unë du të them që nuk du me reduktu diskutimin anti-amerikan apo amerikan. Por unë nuk besoj që interesat e Kosovës mund të bëjmë vetë paljat. Pra, përballja Kosovës me Serbin, ka gjasë kur i kemi aljat me veti. Dhe këtë shtyllë, unë pres këtë ta kontensoj dikush në publik, përfshirë dhe kryeministri Kosovës. Cila është rruga kryeministrit, këtë sfidoj. Unë besoj që interesat e Kosovës përballë Serbisë, sovraniteti, pra përfshirë sovraniteti dhe integriteti dhe digniteti i Kosovës rriten me aleatët kur i ki bashk. Unë besoj që Kosova do të jetë më pak sovrane, më pak e dinitetshme, në afat shkurt, jo në afat gjatë. Kryeministri po thotë pa aleat. Emisorët po sjellin Prishtinë propozimet e Serbisë. Pra tha nuk kem problem na me shtetet e bashkuara. Kjo është ajo politika pa përgjegjësisë. As me BE kem problem me emisorët që ngajbin propozimet e Serbisë. Pra Bashkia ndërkombëtare u qu me bo kurban veriu në Kosovë, si mas ati përshkrimi, për të ndërtu një alonë së tre me Serbinë. Kjo tani është kështë interpretimi publik i qëllëm shumë që lideri e bën për të hasur turmat dhe aleatëve. Dishka që shqiptarët në Kosovë se kam bërë asë njerë historikisht. Do ashrujmë se si do t'ju delë. Pra, ti thuash poblit, një kryeministër i Kosovës, Republikës Kosovës, ka Republikë e Tre, që të dërguarit politik Shteteve Bashkuara të Amerikës po i mbrojnë interesat e Serbisë, kjo është dëm i pariparueshëm. Është nxitje urrëties ndaj aleatëve tonë. E qëllimshme është. I tha dhe deklaratë naive, deklaratë e sekretarit Blinken. Po, tani kështu në përmasat e diskutimit publik, një kryeministër i Kosovës që Oliver Ivanovićit i thotë mendje prit. Pra Oliver Ivanovićit është i mendje prit, i kthjellët mendje. E Antony Blinken, sekretari i Amerikani Shtetit, është naiv. Tani ne duhet të pyesim vetëm si ardhëm këtë gjendje këtu sot. Pra si ardhëm që të kemi një kryeministër të Kosovës që një të akuzuar dënuar me 9 vite burgim, që i ka vrarë 31 shqiptar
në Mitrovicën Veriore, për çfarë po bëhet dhe gjithë betejë sot, quhet mendje prit e kontribus në paqen etnike e interesin e komunitetit atje. E sekretari amerikan i shtetit, tek shkruesi për ndryshe i fjalimeve të presidentit Clinton gjatë bombardimeve të NATO-s, por kjo s'ka rëndësi fare, sepse ai përfaqëson pozitën jo individin. Të diskutojmë naiv. Unë besoj që kjo gjuhë diplomatike e rëndësishme është betejë e humbur e Kosovës, sepse ne po humbasim këto, dhe është dështim strategjik e diplomatik i gjitha institucioneve tona, pa dëllim. Dhe një gjendë të tillë natyrisht s'mund ta pranojmë, edhe s'mund të jemi as qet, por as mund ta pranojmë të vazhdojë kështu. Ne këtë shqetësim tonin du ta ngrisim fillimisht në diskutime publike, sepse kjo ka rëndësi, sepse kam përshtypjen që në këtë betejë tonë publike po jemi të heshtur më tepër gjithë kolektivisht për ballë frymave populiste. Tani ne lejojmë disa komentatorë të majt në ideologji, po themi në thelb, anti-perëndimor, të ndërtojnë racionin publik e më pas masa të shkojnë pas tyre, dhe kjo është dështim kolektiv i joni, i gjithëve pa dallim. Dhe për ballë dështimit të tillë kolektiv ne duhet të jemi të gëzimshëm. Të tillët përbes nuk i kanë sjellë Kosovës asnjëherë. As kjo mundësi e as kjo sjellje politike nuk sjell Kosovën. Rruga përpara. Ka një përgjegjës për këtë situatë. Patjetër. Pra për shkak se opozita aktualisht pra mbindjen e njerëzve nuk ka qëndrim të qartë për asnjë prej çështjeve me të cilat përballet sot Kosova. Pra nuk ka qëndrim të qartë as për asociacionin, as për veriun, as për bashkëtesën tonë shtetë përbashkët me Serbë. Dhe deri më tash prap ka qenë reaguse ndaj veprimeve që i ka bo kryeministri i Kosovës, ndërko diskursi, si qëta ju, pëndërtojt në studiët televizive, ku opozita nuk është të pranishme. Nuk është të pranishme për shkak se s'ka qëndrim. Nuk pajtoj fare tani me të ndrejtën, sepse unë prap fillim të emisionit dha shëndrim për asociacion. U morën vesh që do ta thoni ju vazhdimisht se ky është shëndrimi LDK, dhe prap po më thoni që s'kemi shëndrim për asociacion. E bëjmë kështu. Pra, unë a jeni pro a kundër asociacionit? Natyrisht jemi pro. Si bëhet kjo pyetje? Pro asociacionit. Ne konsiderojmë që është obligim ndërkombëtar i Kosovës. Është obligim kushtetues i Kosovës. Pro një asociacioni sipas interpretimit kushtetues të Republikës së Kosovës. Nuk kemi pretenduar asnjëherë se do ta zhbëjmë. Sepse për ta zhbërë, kemi thënë ose duhet anuluar marrëveshja 2013-s me 2/3 të pasojat që më pas i bartim ne, ose duhet sillemi vetë kështu refuzuese më pas të bartim pasojat ndërkombëtare. Ne këtë gjendje kemi marrë, këtë gjendje e trashëgojmë real politikën e sotme. Unë nuk ka parti politike që është kundër asociacionit Kosovë, meqense ky kryeministër ka nënshkruar një marrëveshje në cilën asociacioni është pjesë e saj, vetë menaxhimi i komunitetit serb është asociacion. Ka një kryeministër që ka thënë që do të ketë asociacion, unë nuk e di pse është diskutabile. Tani, për këtë temë ju lutem mos shtroni shumë pyetje sepse është e qartë. Ne besojmë që s'do të iket obligimeve ndërkombëtare dhe Kosova duhet të ketë autorsinë. Por unë them, ne duhet ta bëjmë dokumentin vetë si institucionet e Kosovës, e ju më pyetni a jeni para apo kundër. Pa dokument për kë po bëjmë? Unë nuk jam për asociacion të ekipit menaxhues gjatë kohës kurtit. Nuk jam as për vetë menaxhim sipas modelit të Tirolit jugor, që na është futur në diskusin publik gjatë kryeministrit. Nuk jam për autonomi të serbëve. Jam për organizim të asociacionit brenda interpretimit kushtues të Republikës së Kosovës. Këtu është diskutimi, zoti Abdixhiku, për shkak se pikërisht e tani propozitën. Ajo çfarë themi se është shumë e rëndësishme. Po propozon ose çfarë? Është shumë e rëndësishme kjo propozitën, Leo, sepse po ju dëgjojmë shpesh tani. Unë e para të jemi opozitë shumë i gjerë, dhe s'du t'jemi një grupë... Për opozitën parlamentare. Unë du t'plas vetëm për opozitën e lidhës demokratikë të Kosovës. Besoj që edhe për këtë jam i thirur. Tani, nuk kam par ende një diskutim publik të zërit analitik në Kosovë, që ta spjegon se çka du të bëj lidha demokratikë e Kosovës këtë rast, si opozitë, në këtë rast tani shumë që së përfundon në gazdës jetës. Pra, endës kam dëgju dikon që thot, nuk duhet me bloku kuvendin me hedhë gazdësjallë, pra, duhet një Albin Kurti të dytë në opozitë. Dhe unë vazhdimisht të them që unë zbëm si ta. Sepse Albin për Albin ja ku e keni. Unë do t'i rri rrugës sonë originale, institucionale. Tani kër rrugë institucionale, ku ka institucionet Kosovës është bukur efektive, sepse ne shpëtuam sistemin gjysor për kapjes së militantëve partijak të vendosis. Si e shpëtuat? Me këshillin prokurorial dhe ligjin e zgjatën kushtetuese të rënum.
Pro një tendencë puro kopse e njerëzve të partisë pushtetit. Që si pas pushtetit e keni fitu, duke i përdor gjykatën kushtetuese, cilën tashmë ata e quajnë si strehë e opozitës. Kjo gjykatë kushtetuese që i sodhi në proces zgjedhor, pro këta, apo të njëjtit. Pro, tani kjo është rëndesa e diskutimit politik. Unë nuk prengosem fare çfarë thonë popullistët, unë po them kështu. Për zërin analitin Kosovë, ne kemi shpëtuar Kosovën prej kapjes enorme. Siç ka ndodhur në media, siç ka ndodhur në ndërmarrje publike, siç ka ndodhur në të gjitha anët tjera ku ka pas pushteti dorë, ky pushteti tanëshëm. Dhe për këtë Kosova duhet të falënderojë sepse me një sistem prokurial të kapur sot ta zëri analitin Kosovës kishin i lirë. Po nuk kam dëgjuar ende një propozim që thon po do të bëni diçka që s'përfundon në gazet sociale. Po edhe një herë kur kemi politika institucionale, i kemi institucionet e Kosovës, ne besojmë gjykatën kushtetuese të Kosovës. Besojmë rendin kushtetues të Kosovës, besojmë kushtetutën e Republikës së Kosovës. Për këtë jemi parti institucionale me bindje të plotë. Këtë rast këtu, kjo trajtohet me institucionet e Kosovës. Mund trajtohet nëpërmjet mocionit mosbesimit, për cilën do të flas. Por është veprim politik. Por rruga vetëm është rruga. Unë nuk e përjashtoj si mundësi. Se përjashtoni mundësi? Absolutisht jo, nëse kemi... Besoj se jeni lideri i parë i LDK-s, që nuk e përjashtoni. Jo, se përjashtoj si mjet demokratik. Protestat si mjet jo, demokratik. Absolutisht jo, nuk e përjashtoj. Këtë parar si tu i si... Jo, nuk e përjashtoj, po për këtë kemi nevojnë bështetje DC populore. DC kanë qenë... Jo, jo, s'kemi që kam u frigu për së shëtë. Në këtë tim. Qush më mendoni jo, që nesër ndodhë një situatë e re politike në veritë Kosovës, ku Kosova humbet sovranitet. Qëka du të me ndodhë për me palet dhe këtë? Po, tani do të vlerësojmë si pas kohës, por rëndesa e relacionëve të Kosovës malat, na shpijen në gjendje që më nuk ka vend për legitimitet politik kësaj qeverie. Sepse populli i Kosovës nuk ka votuar që kjo qeveri të përplaset me Shtetet e Bashkuara të Amerikës alat e tonë. A sarojmë që të përplaset? Po, po sarojmë. Kur e humb legitimitetin qeveria? Unë po provoj... Mos më kërkani ju... tani të bëj skenare të zeza për Kosovën. Unë po i bëj skenaret. Pra, nëse Kosova i pezullohet liberalizimi vizave, nëse Kosova preashtohet për fondeve të BE-s edhe të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, nëse dy liderët, pra kryeministri dhe ministri i mbrojtshëm futet në sankcionet amerikane, pra kur është ajo pika e vlimit? Kur ju thoni që tash e ka humbur legitimitetin, po, edhe me këtë duhet ta trajtojmë tani si njëri që ka po mban peng tani dardhën e Kosovës. Gjithaj janë pika të vlimit potenciale, sepse njëra pason tjetrën dhe krijon krizë. Dhe më pas nga kriza nuk ka rrugë tjetër në institucione më, sepse është e pakuptimt. Sepse bëhet fjalë për fundamentin e Shtetit të Kosovës, këtë po duhet ta them. Por të thuash që Kosova do duroj një lider populist që rrezikon gjithë historinë e saj 33 vjeçare, edhe ne do të qëndrojmë kështu të shikojmë, të observojmë kjo sot tjetër alternativë, këtë po ja fjalën sot. Pra kjo s'është alternativë. Po për këtë kemi nevojë mbështetje qytetare. Dhe për këtë ne do të punojmë me popullin e Kosovës. Kam frikën që mund të jemi vonë, jo si parti opozitare, si shoqëri. Sepse për shkak të dëmit, dëmi është i madh. E më pas kush i bart pasojat e këtij dëmi do të jemi gjithë, sepse pasojat do të jenë për Republikën e Kosovës. Prandaj unë bëj thirrje sinqerisht. Dhe me bindje të plot, duke bazuar në gjithë historinë politike të Republikës së Kosovës, qytetarët e Kosovës të kujtojnë me saktësi rrugën që kemi marrë deri këtu sot. Të largohen prej arrogancës publike të qeverisë, popullistëve, të largohen prej narracioneve komentatorëve propushtetit e besa dhe medjeve propushtetit. Nuk ka të ardhme Kosova pa esjet ngushtë me alat. Kjo nuk është servilitet. Kjo nuk është nështrim. Kjo nuk është humbje identitetit. Nuk po flas për proarme amerikanizmin me flamoj me tender në tavolinë. Po flas si vlerë kombëtare e Republikës Kosovës. Kjo gjenerat politike e sotme, kjo gjenerat që jeton sot Kosovë, ka të ardhme euroatlantike vetëm duke esër me alat bashkë, jo kundër. Sot i kemi kundër, i kemi përballë, nuk i kemi bashkë. Dhe kjo është tragjedia Kosovës. Nuk ka skenar të mirë Kosova në cilën SBA, Britania e Madhe, Gjermania, Franca, NATO. Pra janë për herë të parë ndërsa ne janë të rreshtuar bashkë kundër nesh. Dhe për herë të parë një serbit Aleksandar Vučić, të cilën po e konsiderojmë gjithë shkaktar të krizave kryesore në Ballkan, njëri i propagandës nga koha Milojshovićit deri më tash, kundërshtari i Republikës Kosovës në thelb. Nuk ka një skenar të tillë që ne i japim këtë aliancë në cilësime pozitive për një njeri të tillë, e marrim kritikën për vete si Kosovë. Nuk mund dalim mirë për kësaj gjendje. Unë i thras qytetarëve të Kosovës
të bëjnë një reflektim serios gjithë, dhe jam i bindur që përballë një krize të tillë politike të Kosovës, ata do zgjedhin anën e duhur dhe ne do të jemi aty të bëjmë këtë ftesë, dhe do të jemi të organizuar. Ta ndjekim një video të lëvizjes vetëvendosë që e shohin ata se si çfarë po ndodh. Pra, që nuk e shohin si një ballë, që ju po thoni si një përballje me aleatët, por si një moment kur sipas tyre Kosova nuk duhet të nënshtrohet milicisë fashiste të serbe. Pra ta ndjekim këtë video të lëvizjes vetëvendosë për ta komentuar. Republika e Kosovës është përpjekja shekullore e popullit të saj. Ajo është kërkesa për liri, demokraci e barazi me popujt e tjerë. Republika e Kosovës është rezultat i mila dëshmorëve, martirëve të burgosurve politik. Ajo është rezultat edhe i aleatëve tanë. Republika e Kosovës është aspiratë e popullit përpëshkuar e qëndruar ka vlerave të perëndimit. Ka vetëm një vend që nuk e do e nuk pajtohet me këtë fakt. Serbia, shteti që ka shkaktuar në 3 dekada, 4 luftra dhe ka shkaktuar qindra mira viktima, ka kryer gjenocid në Bosnë e Kosovë. Ky shtet autokratik vazhdon të cenoj integritetin e vendit, kështu ka bërë për gjithë këto vite prej vitit 1999. Madje, ajo ka bërë spastrim etnik edhe pas luftës në veri të vendit. Kujtojmë natën e 34 mëshkurt të 2000, 10 shqiptarë u ekzekutuan, 1.564 familje u dëbuan nga shtëpit e tyre dhe 11.364 persona të tmerruar vonshëm e detyruan të largohen. Dhe, si ku nuk mjafton, për mes milicis fashiste, Serbia vazhdon të cënoj rendin kushtetues. Këto të gjitha po bënë më orkestrim të organizuar nga Beogradi. Serbia Vučićit është e njëjta me atë të Miloševićit. Por, Kosova nuk do të lejoj që milicia fashiste të përcaktoj rendin kushtetues. Nuk mund të ketë kompromis mes rendit dhe krimit, mes milicis fashiste dhe shtetit të Kosovës, mes asaj që duhet dhe asaj që nuk lejohet. Republika Kosovës do të triumfoj. Së bashku me policinë e Kosovës dhe me qytetarët e vendit, Republika do të mbetet e fuqishme, ashtu si që ka hije. Republika do të mbetet e fuqishme, ashtu si që ka hije, bashkë me policinë, pra. Pra, shojnë si qështje trendit edhe të ligjit kaq. Pra, nuk jenë shqikuar, si mas këti prizmi, pra, nuk ka probleme tjera, Kosova. Thjesht, është problem i liqëmërisë në veri. Unë jam sigur që Republika do tjetë e fuqishme, së bashkë me policinë e Kosovës, po do tjetë e fuqishme së bashkë me policinë e Kosovës, njerës të Kosovës dhe aleatët e soj. Pra, unë nuk mund them që ka diçka pa vërtet në këto konstatime. Po, Serbia është shkaktari krimeve në Kosovë, genocidit në Kosovë, praktikisht, i shpërngulis masive, i krimeve të pas luftës, Olivera Ivanović më sak në 3-4 shkurtin, në cilin këta përmendën, këj mendje në preti e njëriju që ka kontribuar në pasin multietnike si pas kryeministit Kosovës, është ai përgjes në atë postirin që e panë aty. Edhe nuk kam dyshim që sot përballja në veri është me bandat kriminale. Po pse po e shëndrojmë këtë përballje me banda kriminale të Serbisë, në përballje me aleatët tonë, kjo tani pikpyetja jonë. Pra ne që po themi është rruga jonë për të përballur këtë banda kriminale është së bashku me aleatët. Nuk ka rrugë tjetër, s'do të ketë rrugë tjetër. Do të çdo rrugë tjetër do të sjellë në situatë që ato banda kriminale do të jenë triumfuese ndaj Kosovës. Pra ju besoni që duke i pranuar kërkesat e bashkisë ndërkombëtare, ne shpëtojmë aleancat me ta dhe njëkohësisht e shpëtojmë edhe veriun e Kosovës. Unë po them se duke dakorduar hapat kryesor, çka për shembull i hap çon dakorduam me bashkisë ndërkombëtare. Edhe ju a them vazhdimisht. Fakti që gjuha atyre ndaj këtyre bandave shumë e butë është shqetësuese për Kosovë. Në fakt, po ta shikosh gjuhën diskutuese të komunitetit ndërkombëtar është 3-1 në raport të bandave me institucionet e Kosovës. Po ty që si kanë përmend fare reagimet e kohëve të fundit. Pra unë jam për një koordinim të tillë. Të ulem me Malati dhe me shoqëri, këto janë banda kriminale, shuna Z u kanë vizatuar në veturat e NATO-s në veri të Kosovës. Unë duhet të punoj me ju të largojmë këto banda. Do jam i bindur sepse kështu na thon, e kështu kanë bër, e kështu ka vepruar historikisht Kosova, që ata gjithmonë të japin, na japin mbështetje në politika të tilla sovraniste për Republikën e Kosovës. Por ti befasosh ndërkombëtarët, thuaj se unë do ta shtroj sovranitetin pa juve, ne jemi edhe shtet sovran. Do të provojmë. Por kur vjen çështja e sigurisë, interferimet jashtme në territorin e Kosovës, do të kemi territori parë ku siguria merr për masa më të mëdha se sa sovraniteti i vendit. Pra mund të marrim shembuj të ndryshëm gjithandaj edhe sot në botë ku sovraniteti është më çështje
e vetme e gjendjes reale, është gjendje reale në teren. Tani edhe Ukraina ka suverenitet në Krimi, por se kontrollon dot. Dhe ne nuk duhet vim në situatë ku ne ja dhurojmë kaq let veriun e Kosovës bandave kriminale të Serbisë së Vučićit. Kjo është çështja. Por unë jam që tulem të flasim me aleatët tonë, bëjmë një hap rrugë përpara, besojmë në rrugtimin historik që kemi pas. Dhe ta arrim qëllimin përfundimtar në Kosovë në nëse, NATO. Nëse nuk do diskutime, e që gjasat janë pra që mos ndodhet. Për shkak se nëse kemi pa zotin Kurti verë në vitit kaluar e pastaj edhe në vjesh, sidomos kur ka marrë qëndrime të forta, pra në veri e pastaj është tërheq moment fundit, ose ka pas qëndrime të prera për çështjen e asociacionit të tjera dhe në fund e kemi pa duke në nënshkru, duke u dakordu pra në Bruxelles, e pastaj edhe nohër për gjithë ato çështje, pra ka ekzistu deri më tash një bindje që në base do tjetë edhe kjo një lëshim i zotit Kurti, pra sërish do të tërhiqet nga fjalë të mëdhoja që i thot në raport edhe me alatët, për shkak se edhe vitin e kaluar, pra zoti Kurti pra nuk ka pranu këshillat e alatëve për veriun. Fillimisht e pastaj i ka pranu. Sot pra situata duket më e zymt në kët aspekt, pra duket që zoti Kurti pra për shumë kënd një mend do ta çojë deri në fund qëndrimin e tij që nuk i përfill kërkesat e alatëve në raport me çështjen veri. A keni marrë ju direkt, pra, paralajmërimi për ato se unë i përmenda disa prej atyre që spekulohen sot, pra, a din lidhja demokratike të Kosovës se çfarë po pret Kosovën e pastaj kisha më dashur të fol edhe për emocionin dhe për ato se çfarë do të bëni ju përballë kësaj situate të re. Tani le ta themi kështu, çdo veprim i qeverisë Republikës së Kosovës, qeverisë Kurti, gjatë vitit kaluar është pasuar me një tërheqje. Targat kanë patur një marrëveshje të mbrëmjes. Barikadat po ashtu. Barikadat po ashtu. Marrëveshja e 27 shkurtit po ashtu më pas edhe e 18 marsit ose 8 ose 18 nuk pra, në e orit. Po ashtu. Pra gjitha kanë pas tërheqje, por mënyra dhe si është bërë, si është implementuar fillimi, fundi, tërheqja, kështu me radhë, kanë lënë shenja të pariparueshme në trupin e Kosovës. Sepse ke dëmtuar relacione, ke dëmtuar kredibilitet, edhe në sytë e komunitetit ndërkombëtar, tek ke cili po aspirojmë më antarësu, sepse unë smërzitem për komunitetit ndërkombëtar në Azi. Sepse s'kam aspirata dhe jemi pjesë e komunitetit trektore, ekonomike, politike. Unë po flasë për NATO dhe BE. NATO BE, po flasë. Në kontekstin institucional, po flasë për dy institucione. NATO, sigurisë dhe BE-ja politike. Familje politike. Në këto dy institucione, në këtë komunitet ndërkombëtar, ne kemi lënë shaja të pariparueshme në trupin tonë, tek të cilat shaja ata kanë gjetur më pas edhe më pak tolerancë tek vetja. Pra kanë filluar të sillen më pak tolerancë tek Kosovës. Dhe shpesh herë kjo tolerancë më pak tek Kosovës ka rritur edhe kritikën ndaj Kosovës më tepër, e për fatin tonë të keq do të rrisë dhe produktin final që do del pas kësaj situate. Shqoni pak për me vëmendje, kur ka nisur puna targave, nuk ka qenë më problemi për targa. Menjëherë pas targave, pas lëshimit të institucioneve serve, të dirigjuara prej Beogradit, kërkesa e parë ka qenë asociacioni. Pas barikadave... Që bëtë kërkese pati kalushme. E pati kalushme, po nuk eshte pati kalushme. Pra, eshte njëra prej kërkesave, por dhe parë dhe me një hershme. Ma dje po edhe kërkese e insistuse në gjithë deklarim publik. Pas tensioneve të vazhdushme që i kemi në veri dhe si lësonë, po themi të pa dakorduar e koordinuar, ne tani asociacionin e kemi edhe si parakush të organizimit zgjedhjeve të reja në veri. Pra, na duhet një zotim për asociacion prej qeverisë Kosovës për të nisur procesin e zgjedhjeve të reja demokratike sipas interpretimit të komunitetit ndërkombëtar në veri. Pra, nuk është kemi po kalojmë po kthejmë po ritrajtojmë çështën pa ndonjë pasojë për Republikën e Kosovës. Në fakt janë shumë të rënda, të pariparueshme dhe të kushtueshme për vetë procesin tonë integrues dhe nuk po falas fare për çështjen ekonomike, biznesore, të imazhit të Kosovës, e frikës që ndjellën ndaj Kosovës. Një lajm i tillë i 30 trupave të KFOR-it të NATO-s Kosovë të shtrirë për tokë në Kosovë është lajm shkatërrues për Republikën e Kosovës, për çdo investitor të ri të rinë këtë vend. Ne kemi mbyty investitor të potencial të ri të tretë që sot punojnë me jashtë me një lajm të tillë. Ato janë këta turistat aziatik që vishin ka pak tani. Po të kishim një rezultat të mirë. Kur që vjen me investu paret e veta. Po, Leo, po të kishim një rezultat mirë në veri. Po të kishim rezultat mirë në veri. Pra që shtrim suverenitetin e pashtrir atje. Edhe s'bën gale fort pjesë ekonomike.
Po rezultati po është më i keq. Sovraniteti po të kurrët. Aleatët po të rështojnë kundër. Dhe imazhi jot përfundimtar po jetë më i keq. Brenda po është një popull, po ushen me teori kundër ndërmjetësuesve, politikave amerikane, ndërkombëtare kështu me radhë. Pra kjo situatë, në çfarë maci dhe në çfarë treguzi është e mirë për Republikën e Kosovës, për Kosovën. Dhe çfarë maci, çfarë treguzi nuk është e mirë për Serbinë. Pra si po e shëndrojmë një politik anti-Serbi, anti-bond, në një politik shumë të favorshme për Serbinë dhe për bondat atje. Kjo është çështja. Unë nuk pranoj të futem tani në këto diskutimet tradhtare patriot në Republikën e Kosovës, se këto na kanë lodhur tash 20 vite vërtet është kjo. Ne jemi ndarë, ma dje vetëm Serbia është temë e politikanëve të paftë Kosovës, vazhdimisht. Ata kur s'kanë gjetur mbështetje për çështjet politikave, ditore, ekonomike, sociale, shëndetësore, edukative, gjithmonë kanë gjetur Serbinë si vend të rritjes së popullaritetit. Kam përshtypjen se kjo është një sjellje e tillë, por një lojë e rrezikshme edhe me pasojë të mëdha. Për çështjen e pasojave me çesën e gritës. Po, ai jeni, ai dini. Unë dini gjë që na është thënë qartë se tani diplomacia më nuk ka rol të saq ka, si ka pasur deri më tani. Po, çështja e sigurisë. Tani është çështja e sigurisë. Edhe në gjuhën diplomatike, thënë nga diplomat, çështja e sigurisë do të thotë se tani po flasim për masa të tjera të gjendjes, analizës rrëdhëmisht dhe vendimeve. E kur bëhet çështja e sigurisë, dhe aktorët e përfshirë janë shumë më të rëndë dhe shumë më të mëdhenj për Kosovën. Ai frigori mundësisë që veriu të shndërrohet në protektorat. Unë i frigorohem mundësisë që institucionet e Kosovës mos kenë prezencë në veri. Pra mos kenë fare. Të kërkohet të vim në një pikë, sepse këtë po e mendoj, sa herë që kemi bërë një mas, një veprim vetanak. Po them edhe një herë kërkesa komuniteti ndërkombëtar ka qenë më ashpër. Por në çështjen e sigurisë do të jetë kërkesë, që ta kemi qartë, do të jetë vendim. Sepse në çështjen e sigurisë nuk shtrohen kërkesat. Në çështje sigurisë rajonale. Kam frikën që kërkesa e ardhshme e komunitetit ndërkombëtar mund të jetë shumë më e rëndë se sa që kemi dëgjuar deri më tani. E kjo më pas e bën Kosovën, po them edhe një herë, në gjendje të rëndë të veprimit politik kështu më radh. Uroj dhe kërkoj dhe bëj thirrje që njerëzit vendimarrës në institucionet e Republikës Kosovës të veprojnë tani. Edhe kjo thirrje ime vlen veçanti për një njerëz. Sot, që më në pozitë më të lartë në sionet e Kosovës, prezidentën e vendit, Vjosa Osmani. Thiri për presidentën. Që të veproj tani. Nuk... Që ka mundet me vepru presidentë, ja? Tani, ajo dhe... ka edhe mbështetjen e nevojshme... Pse përja këto? Sepse Kosova nuk ka qenë asë njëherë në gjendje të tilë që farë është sot. Dhe nuk duhet frigohet asë një politika në Kosovë. Qka duhet, qka mundet për populizmin e krijuar për i pushtetit. Qka mundet për presidentja cila kriministi Kurti, pra, para arsin e saj e ka qyt noter, pra. Presidentja është notere. Presidentja Kosovës duhet këtë qëndrim qartë për procesin e tanishëm në cilin është Kosova. Presidentja Kosovës duhet jetë qartë në mbrojtjen e vlerave tradicionale cilat ajo beson, e shteti Kosovës beson, në cilat vlera populli Kosovës beson. Presidentja Kosovës nuk guxon të bëhet prej e shantazheve populisteve, grupeve, të fermave sociale që i ka partia në pushtet. Opinioni politik nuk ndërtohet prej rrjeteve sociale. Dhe në fund ditës, edhe vendimet e tilla po nuk janë popullore, duhet t'i bëjmë popullore. Dhe për këtë duhet të prim. Pa frikë për fatin tonë politik individual. Unë nuk kam frikë për fatin tonë politik individual. Jam politik për përmirësuar gjendjen më mirë, në qoftë se kushton kjo me votë e mbështetje popullore, unë duhet ta them atë që besoj në vlerë. Presidentja është totalisht në mbështetje politikave të kryeministrit. Nuk është ende e përcaktuar deklarativisht, sepse thua se na duhet koordinim, e më pas të mos thua asnjë fjalë për qeverinë e Kosovës, kjo nuk bën. Sepse unë po të kërkoj koordinime. Edhe ku pa qartë se çfarë po i kërkoni presidentes. E tani unë po kërkoj qëndrim qartë. Pozicionet presidentes së Kosovës, edhe veprime të qarta në raport me aleatët tonë, para se kjo çështje të na bëhet për veprime PYPs. Pra, çështjet e kemi pasur që sjell. Pra, unë besoj që ka përfaqësim sidomos politikën e jashtme dhe sigurisë kushtetuese që presidenti i Kosovës i ka brenda kompetencave të veta që mund të ketë. Kompetenca ka, unë besoj që atëherë ti ushtre kompetenca. Posi presidenti tëna nuk është notar, është përmbarues. Ë, edhe me fonë gjuhën e shtron këto kompetenca. Zotit Kurti, po unë nuk besoj që neve na duhet një gjendje në cilën dhe këtë po them në mënyrën shumë më të hapur të mundshme. Si kritik, mund ta bëjmë edhe si kritik, po them si kërkesë politike. Nuk ka pozicion në cilën le të themi ushtarët e Kosovës përjashtohen prej një programi ushtarak. Mund mos ketë pasoja për njerëz tonë në Kosovë, sepse severin, sepse nuk është temë që prek jetën e përditshme qytetarëve tonë, por ka prek ushtarët e Republikës Kosovës që tash e 2 vite kanë punuar për atë program.
ka prek imazhin e Kosovës brenda aleatëve ton, e nuk do të ketë më pas dhe matje të dëmëve në qofse na ndodh një çështje edhe më rëndësishme. Cilat veprime, zotë Abdigjiku, mundet mi bo presidenti? Unë besoj që e para është deklarimi politik. Në deklarat ku mbahet pozicioni qartë dhe dallues prej Kryeministrit të Republikës Kosovës. Edhe e dyta, të kontriboj në këto relacione që zëri i Kosovës, institucionet të Kosovës, mos jetë i vetëm i qeverisë Kosovës, po të jetë dhe i presidentit të Kosovës, sepse kjo ka rëndësi për vendin tonë. Ajo, zunjan presidente, alatet pra, ja bërë një takim, tha që takoj 15 minuta, zotin Vučić, e masnej i ka hargju dhe një 3 orë në shpjegim publik, po s'ka nevoj marse tu. Se qka është Vučić, sa i poshtër e Vučić, qysh nejta vetëm 15 minuta, veçista nejta si në therra. Pra, e kam shpjegu që të 15 minuta, mas ne një 3-4 orë, se sa i keqë Vučić. Pra, pse po prisni? Prizonis presidente që mundet me pas të shenë në pjede. Unë nuk po pres. Unë po bëjthirje që presidentja vendit, të ketë qëndërim qartë politik dhe të marrë veprime në riparimin e këtyre relacioneve me aleatët tonë, sepse përfaqëson unitetin e popullit. Dhe zëri popullit në këtë rast, jo vetëm zëri pushtetit, është që këto relacione të ruhen pa ndonjë dallim. Po ashtu, e shtroj se çështja që keni çudur, që nuk presni më prej kryeministrit. Jo. S'kam prit asnjëherë ç'është e vërteta, po tani është kjo tani është fushat. Ai është në kërkim të bërjes martirit politik. Albin Kurti dëshiron të bëhet martir politik në Kosovë. Ka dëshuruar gjithherë, sepse kështu është ngrit si martir, jo si pres, jo si zhvillues. Po, do të thash është në kulmin e pushtetit, pra në zenitin e tij. Gjithmonë mbijeton me martir. Çka hyn martirizimi, derisa nuk ka gjitha institucionet nën kontroll. Sepse ka parë që nuk është në gjendje të shtojë asnjë përpara Republikën e Kosovës në asnjë sferë. Pro, në investime ka dështuar, në shëndetësi i harruar, qëfar bëri kjo qeveri për shëndetësin, në kanë folë 15 vite për shëndetësin. Që kanë bëti shka? Në arsim, qëfar reforme kanë bënë arsim? Pas shumë kanë folë për arsim, kanë pas shtyllë ideore, që kanë bënë energji, që kanë bënë rrugë. Pro, i dështuar në gjithë sferë të theqës politike, sepse nga rkesën e kanë kështu të përbaljes në parlament, edhe fushatave për publik. Gjithë ministrët e kabinetit qeveritar dhe u pregaditën me anë kuvent me u fyë më shoh me deputet kuventit. Një javë ditë pregaditën për fjalimet të asaj seance, nuk pregaditën për punë që i kanë. Pra i kanë 60 deputet aty kuvent, vinë 10 ministra, pregaditë gjithë javën pas një punë ministri për me bësh show televiziv. Dhe në rrethon të tillë, tani këto martirizimet politike janë vetëm kalkulime për vota dhe nxjerrje të një brumi sa më të madh në pushtet. Është interesant sot se si kaloi befasisht këtu reforma elektorale. Sepse s'ka pas tension në atë reformë. Sepse s'ka thelb. Sepse s'ka pas thelb. Shajn për diçka tjetër, bro, kjo. Ajo kujtohet nota, që... ajo kujtohet nota e zgjedhjes e diskutimit rreth zgjedhjes presidentit dhe ligji për reformë zgjedhore. Ju kujtohet ajo nota që donin ta kalonin notën. Ky ligj ka kaluar sot. Mos 2 vjetë. 2 vjet me pajtim plot. A dini cilat janë ndryshime substanciale këtë ligj? Kam bërë punë të madhe njerëz që kanë vatu punuar. Votën e në përfaqësi tonë diplomatike. Një po, nuk është ajo sepse Kosova s'ka shumë përfaqësi diplomatike, nuk e zbulut çështjen. Pra një përfaqësi diplomatike jashtë është më substanciale është verifikimi online i votuesve në mërgat. Po. Ndryshimi më i madh thelbësor që kanë mbajtë mend është votimi 10 kandidatëve në vend 5-ve. Pra kena pas 5, tash kemi 10. Edhe një herë kena pas. Ka qenë para 2007. Pra, shoqëni kur s'ka çështje tensionit, nuk ka as atraksion vëmendje. Pra, kemi punë. Jo, ai ishte kjo shenjë që po përgatitëm për zgjedhje. Jo, se mati ka qenë, s'ka lidhje kjo. Pra, s'ka lidhje. Jo, kanë punuar, kanë punuar deputetë LDK-s, kanë punuar deputetë partive të tjera. Kanë punuar gjatë ekspert më të mirë që kemi zgjedhur. Kanë qenë vërejtje teknike sepse problemi më i madh i votave në Kosovë është vjedhja e votave brenda partive politike. Tani këto janë rregulluar këtë çështje, janë pretenduar që do të rregullohen, po s'ka çështje me mirë. Por ka një po martirizimi, kërkesa për martirizim politik është prezente në qeverinë e Kosovës. Dhe te kryeministri Kurti, ai don të jetë martir politik, ai tani tash e 2 vite në vitin e 3 qeverisës është, pra vitin e 3, po jetë shpejt edhe viti i 3, ai pjesë më të madhe të qeverisës e ka kërkuar rrëzimin e vetës.
Dani të më rëzoni me sindikata, dani të rëzoni me listën sërbe, më rëzonut me atë, me këtë... A kini me edhe me rëzuk, sa i radhe, pra. Edhe cilë e qëndrimi LDK-s për mocionin e inicuar nga Alianca? Po, a them prapo, më smëthuni, më pas e s'kemi qëndrim. Sepse edhe këtë e kam thënë. A për neve mocioni është veprim i fundit i një opozite për ballë një pushteti. Dhe ai mirët vetëm kur ka gjasë. Dhe mocioni i tanëshëm i opozitës është i pagjasë. Tani për tani, për shkak të numrit të vogël të votave që i ka opozita në kuvent. Dhe një rrugë e vetme që afron mocionin me pas sukses, kalon nëpërmjet Beogradit dhe listës sërbe dhe Aleksandar Vučićit. Këtë rrugë, unë, si kryetari LDK-s, Lidha Demokratike e Kosovës, nuk e bën asnjëherë. Për asnjë çmim. Pra më parë zgjidhim rrugën jo institucionale, që do thotë kërkesën për delegjitimim të demokracisë Kosovë, se sa të kapërcim në përmjet listës sërbe, deputetëve listës sërbe, për të rëzuar çfarë do qeveria të Republikës Kosovës për një çështje që përballemi me Serbinë. Këtë martirizim politik e dën kryeministri Kurti. Po ju si keni mendën mja dhënë? Jo, pa tjetër, absolutisht jo. Përveç faktit që edhe numrat e opozitës janë ata që janë. Tani du ta kemi qarë këtë. Opozita së bashku si ka 20 deputet. Po që është e pamundur me merzu. Tani, kjo është gjendja tanishme, fatkesisht për rezultatit fundit zgjedhor. Dhe shpesh po i dëgjoj dhe ata që për fatin tonë të keq na kanë sjellë në atë rezultat zgjedhor, në politikë dhe jashtë politikës, qofsi analist, qofsi ish politikan, që na japin leksione pa, pa harrume na tregu se sa vende na kanë lënë. Për kënë kemi fjalë? Po këtë diskursin publik, atë që e folën fillim, që kritikuesit. Për njerëz të juaj? Jo, në përgjithësi. Jo, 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 jo për LDK, se kam fjalën timën LDK. Njerëz të diskursit publik, leo të cilët përveç se kanë mlef ndaj LDK-s, por kanë mlef historik, nuk rreshtin së dëmtuar e goditur i LDK-n vazhdimisht për çdo veprim, me bërë se bërë. Që për shembull, një narracion që shpesh e shoh, thonë opozita dobet, sepse i ka fajt për të kaluarën, s'ka drejt me folë, dhe kur po fletë, është dobet, sepse s'ka drejt me folë. Pra, e ndërtoj një cikël të rënimit në vetë qëndresës argumentusit të opozitës. Dehumanizimit. Pra, edhe ta shëshqen të, do me thonë, të një anë po më thuë që unë s'kam drejt me folë, unë dhe bashkëpunëtorët e mi, për diçka që ka ndodhë kaluarën, që pjesa bukur e madhe fajve janë tani në pushtet në qeverinë. E në anën tjetër, për shkak kur flas, më thu s'ki drejt me fol, prandaj dhe i dopt. E këtë cikël do të gjeku nuk e pranoj. Por dhe një pjesë e madhe njerëzve që e bëjnë këtë kritik nga njëve, me thonë drejtën, nuk duhet të jem arrogant ose të ngjloj si arrogant, por gëzohem që i kam përballë. Janë disa njerëz që kam dëshirë të i kam përballë. Në fakt kur s'mendoj si ta, mendoj që jam rrugë duhur. Unë dhe Lidha Demokratike e Kosovës. Ka qenë një shembull me disa personazhe që për flitet që e ka thonë Ibrahim Rugova, kur kanë pyet a ke qëndrim për këto, se ato ka thonë çfarë qëndrimi ka Filoni kundër Fisteku, nai nat kundër. Pra, kanë edhe qëndrimin se cila është e drejta e shep përmes aty nëse një pjesë një pjesë të komentimit publik. S'po duam të ofendu, po vërtet kështu ndihem një pjesë madhe të ofendim e të diskutimit publik e shosit të tillë, sa që i kemi kundër ndihem e mirë. Nuk kemi dëshirë të jemi kundër me ta, po ndihem e mirë. Po do diçka. Dhe një pjesë e madhe analizës publike, përpjes kur i merrm parti e thotë bënë një punë, nuk kanë gjendje me po. Të kënaqin muhabete këtu në studio, japin leksione një partije ton, dhe në fund me thonë, hajde bënë një punë në parti, për pesë nuk janë gjendje një letër me ta shkruam katër rreshta. Po në studiot flasin shumë. Tani kam parë edhe këta lider tjerë opozitor. Teksa na japin leksione të rreth partive para provës që janë rreth provës. Sa japin leksione se si duhet sillet LDK-ja. Ne edhe krejt diskutimin e reduktojnë tek një kryetar. Sepse veten e shojnë ashtu dhe partitë kanë ashtu. Unë përfasoj një parti politike, unë e marë përgjësim më të madhë dhe ja për rëntim partisime, por diskutime në LDK në dodhin baza gjëra. Ne i mendojmë mirë se qëfar të veprime du të bërë. Nuk janë të rastit, nuk kanë atë hoke. Ka mendime bukur thela, edhe për plasje ideore brenda këture diskutimeve,
Prandaj ai vendim nuk është aq i lehtë për të hudhur poshtë prej një analisti që gjithë ditën rrin në shpinë. Në shpinë mbrëmje këtu të mban moralitet politik se si duhet sillni parti politike. Por dëmin po e bëjnë. Po, vetëm si se po bëjnë dëmin sepse po kanë dallim të madh. Po shesin narracionin e pushtetit. Të kryeministët kuptojnë. Dallimi i madh është që analistat s'kan përgjegjësi. Kan shumë përgjegjësi. Kan shumë përgjegjësi publike. Kan përgjegjësi për fjalën e tyre. Jo, kan përgjegjësi në kontaminimin e diskursit publik. Edhe për vendin. Pra, për shkak se përgjegjësi, nëse jemi në një situatë ku vendi rrezikohet seriozisht. Unë do të tregova çfarë do bëj. Njerëzit pra edhe fakt jo vetëm analistët, por nëse i dëgjojmë edhe deklaratat e Escobar dhe të tjerë, pra kanë folur që se si kanë problem me kryeministrin, jo me krejt Kosovën. Që i bije pra që opozita ish dasht me nëzon vendin e saj, pra, ose mu pozicionu qartë. Ju tha që për mocion s'kemi gjasa, duke për ashtu të mundësin edhe të rrugës, kuptimin e protestave. Cili është synimi përfundimtar, pra, me e vun theks delegitimimin e kryeministrit, me rëdzu qeverin, a zhjithet kjo me zhjedhje, pra, apo zhjithet duke e mbajt kryeministrin aty, duke prit deri ta përfundoj mandatin, e pastaj të provohet mu bo diqka. Në, po përgjësi është e jona, por kontaminimi publik është i gjithve. Të ka përgjësi se cili që merë adresimin mi fëqëtëtorve në vend, është se u shen një, edhe ne kam përshkyven që e kemi u shu një gjupë, kur u rejtë se një vend ka qëtë vogël. Por gjuga u rejtë se në këtë vend ka qëtë vogël, është qëtësu se për gjithë, për atë që pëllojmë si vend, kështu, si vlerë. Ta në takim me Zotin Escobar dhe Laj, që kam kërku një gjë, që të bë diferencimi mes qeverisë Kosovës dhe popullet Kosovës. Nuk kam kërku dënim, kam thonë, ju lutem, konsideroni si populli Kosovës është populli më pro-amerikan në botë. Është një popull që vlerëson historinë tonë bashkëpunuese, është një popull që meriton të ardhmet mirë euroatlantike, që liderët politik vinë e shkojnë. Se edhe në Kosovë më parë ka pas lider të fuqishëm që kanë rënë. Dhe këta që ndjehen të fuqishëm e paprekshëm do të binë. Por populli i Kosovës ka rrugën e qartë përpara. Tani unë besoj që hapi i parë që ne si aktor politik duhet ta bëjmë është të kërkojmë mbështetjen popullore. Dhe këtë hapni duhet ta ndërtojmë gradualisht. Nuk pretendoj që bëhet brenda natës, as më pak kundër një propagande popullore të pushtetit. Por pa mbështetje popullore kjo rrugë është e pasuksesshme. Sepse herën e kaluar ne kemi parë një rrugë të tillë, e cila s'ka pasur mbështetje popullore. Por kur u rrëzu qeveria kurdi? Dhe një mbështetje pa popullore ka sjellë një rezultat në cilën neve na sjell në 12% e kundërshtarin tën 4 fesh më lart në 51%. Dhe më pas dëmi i Kosovës është i pariparushëm se s'ki më ndal. S'mundesh më ndal. Pra duke bërë veprime jo popullore, duke dëmtuar veten, ti po parandalon dhe shpëtimin e Kosovës në një situatë tjetër. Sepse në situatë të tillë po të kishim pas një balancë publike në qeverisje. Mos jetë LDK afare, le të themi të keshim partneritet e qeverisë, do të kishte sigurisë sa vepruese ndaj relacioneve të tilla. Sepse në momentin që një njeri racional brenda institucioneve të Kosovës thotë, "Nga dalë se kjo është rreziku që vjen Kosovës, ai s'mund ta bëj gjumin e qetë, ai merr veprime politike." Por do të kenë mbështetje popullore në mënyrë që këto veprime politike mos shihen si garë për pushtet, nuk jemi të interesuar për pushtet pa votë. Qytetarët e Kosovës do të jenë sovran këtij vendimi dhe të ardhmës këtij vendi. Nëse populli i Kosovës, do me shku drejt theqafjes, dhe mendon që rruga arshme e Republikës Kosovës fëmijëve tyre, jo familjeve të politikanëve që si mbojnë Kosovë fare fëmijët, po e fëmijëve tyre, është kjo rrugë, pale atë tonë, në përballje me Serbinë, dhe ne do t'ja dalim disi. Ndonëse se ka provu asnjë vend, asnjë shtet, asnjë popull në rrugë tillë. Nëse kemi një rrugë të qartë historike të Kosovës si bëhet suksesi, do të ecë dorë për dorë me këtë pushtet drejt theqafjes. E jona si politik është të përballim këtë populizëm, dhe t'i hapim syt njerëzve, t'u themi kjo s'është rruga që duhet të bërë. Ka një rrugë të tretë, më të mençur, që rrun dhe dinitetin dhe për ballë Serbin dhe i mban aleatët me zveti, sepse fëmijëve tani kemi borxh dhe obligim t'i japin natën dhe bëjnë. Kaq e thjeshtë është kjo balancë. Unë qëndroj për këtë rrugë. Jo duke replikuar politikat e kaluara, jo duke u fshehur pas pro-amerikanizmit, në ajnin më të madhe që ka pas Evropa ndonjëherë. Në Kosovë, të themi kështu qartë. Jo duke bërë një gjë të tillë. Duke qëndruar, bendshëm, krenar për bindjet tona ideologjike, strategjike për Republikën e Kosovës. Unë këtë rrugë do ta ndjek dhe për këtë rrugë kërkojmë mbështetje të qytetarëve të Kosovës. Këtë mbështetje do ta kërkojmë në çdo formë, në çdo forum, në çdo takim, edhe do të nisë cikël takimeve me qytetarët e Kosovës, siç kam nisur deri më tani. E do të bëjmë kauz kombëtare në çështje të tillë sa që rrezikohet, por
Alianca me Shëbat, alianca me partnerët tonë, nuk guzon të ndëtohen në përmasën që më pas bëtë e vonë, deri sa ne bëjmë që mbështetje. Pra mund në dohë një dam, e ne jemi në kërkim mbështetjes, e më pas pasojat jetojmë të gjithë, e politika në t'ikin. Sepse si lidha asgjë me Kosovë. Si lidha asgjë me Kosovë. Politika në t'aktuale. Po një pjesë e madhe njerëzit pa përgjeshëm, që flasin kaq hapur, ose nuk janë Kosovë, disa kanë shtetësi dyfisht, disa nuk i rrisin fare familjet këtu. Disa nuk kanë ndjenjë për Kosovën. Po flisim për kryeministin Kurti. Dhe gjithë ndjekësit e tij pas që kaq vullnetshëm legjerojnë mbi realpolitikën, mbi sovranitetin, mbi dinitetin e Kosovës përballë pushtuesve amerikanë, siç ata i cilësojnë çdo shprehje e çdo formë diskutuese. Pra në këtë qark të njerëzve ne duhet mos bim prej asë diskutimit, asë politikë bërjes. Është janë të rrezikshëm. Çka i thu aty në që pra sot dhe unë ju kam parlamentuar edhe për këtë ideologji. Ju kam folur me kohë gjatë për grupin e Tiranës. Ju kam folur gjatë për grupin e Tiranës dhe ideologjinë se si e shajojnë ata relacionin e Kosovës. Ata nuk e ndjejnë Kosovën siç e ndjejmë ne. Ata nuk e kuptojnë Kosovën siç e kuptojnë ne. Dhe jo, ata nuk e dinë as se si ka arrit Kosova deri këtu as se duhet shkoj përpara. Ju kanë akuzuar se si Kosova centrik që po i akuzoni ata thjesht pse janë Tiranës, pra ka pas plot reagimi pas intervistës të fundit që kemi pas. Në presin kur i keni godit specifikisht këtë unë nuk në Tiranës. Unë nuk pia privilegjë për pasimit Tiranës atyre. 4 vetë. Po, ata kam ndu që janë të lezushëm, po si duke tas nuk shenë kanë asë kështë lezushëm. Sepse unë përfacim politikë e regjinarë si kam dhonë. Sepse ata në Tiranë i kanë marrë 600 vota. Unë kam dhonë e mërtim për nga vinë si ideologi, e kjo ideologi tani është shtetarë në Kosovë. Edhe më pas të tjerët janë viktimë e kësa ideologjie. Pra, unë për përfasim Tiranës, zyrtarë, unë flasë me Edi Ramën. E pra pozitë, mund të flasë me Sali Berishën e të tjerët në Partinë Demokratike e derit e Ilir Meta. Ajo që... Pra, unë për Shqipërinë zyrtare, këta nuk i cilësoj, se si nderoj ka shumë. Unë po jo themë që këta janë një grupë ideologësh që se koptojnë Kosovën, nuk kanë ndjenjë për rrugtimin e Kosovës, në dhe në thelb janë anti-republikë të Kosovës. Çdo politikë e tyre, që është politikë zyrtare e Albin Kurtit, është politikë që e vendosë Kosovën një situatë përplasje me latë, tanë rrëdhimisht më pak sovranë ndaj Serbisë. Por masina propaganduese që e ka në pushtet, këtë mund të dhe të ashes mirë, e më pas njerëzit bin viktimë. Më pas njerëzit bin viktimë, sepse, shëqoni, jemi në kohë të keqë informimit, e lajme të rreme, tani, kur ndojmë shëshërin me thikë trahtare patriot, jo, skena politikë është jashtë zakonisht e polarizume, nuk mund zesh një mes. Edhe armisume. Ajo që më ka po përshtypje, këto ditë letësia me cilën është full edhe për ato luft, pse ja? Pra, diçka që pakten ndoshta gjenerata ime, pra njerëz që kena jetu gjithkohës në Kosovë, pra që do mos lindëm të dhejtat, pra nuk është një fjallë kështu që e thot njeri bashkëllaj, për shkak se kemi kalu për me saj, pra të përmendet shpesh, luft, pse jo, luft, Amerika s'na ka përkras, fillim, ta që vjen, që ka ju thu këtu në njerëzve, pra një shprejhje që tashmë dhe thujnë shumë edhe shpesh, edhe bi gjitha akuza që i bëhet sot këtë njerëzve që e kritikojnë Zotin Kurti, që pëtuti, pra pse pëtuti, pëtuti luftës, po, tani është, Kjo është patriotizëm i hyrja më e madhe i vonuar, do të thonë, është patriotizëm bukur i vonuar Republikën e Kosovës. A dhe nuk është patriotizëm i sakt. Edhe aq më pak nuk mund të reduktohet patriotizmi vetëm luftë. Sepse për të arritur qëllimet e shtetit, vendit, kombit, atdhiut, fëmijëve tashëm e këtyre që janë tani, natyrisht se nuk mjafton vetëm politika gjoksit, është politika diplomacisë, është politika e orientimeve strategjike, është politika pragmatike në punditës, është politika që sjell rezultate. Unë nuk them që një vend duhet të përjashtojë mundësinë e luftës, sepse për atë ka ushtrinë. Për kundrazim planin tim, më parashet që 2% e bruto-produktit vendor të shkojë për mbrojtjet Kosovës. Pra, për atë kemi ushtri, pra, që të mbrohemi. Por me kaq lehtësi, të me thonë, flasim për luftën si opcion. E më pas të avëm se cilin bushtu për balë
matje të peshës patriotizmit, sa e frikasa ka potrim, kjo me tepër është a gjamilëk politik i vënuar. Mm-hmm. E shpesh e rëshërimi komplekseve të atyre që fatkesish kanë komplekse për këtë qështje. Por e që kam ka shqisu ma tepër, se so kjo që kam dëgju është teoria që më mirë ta humbim veri unë krejt, se sa tjetë kështu si qështë. Është njëra prej hipotezave. Ta nuk i kuptoj dikush që s'ka ndjenje fare për shtetin e Kosovës, ose për... Nuk është e pari për Kosovën kjo punë, edhe në Kosovë s'ka pas gjithë teritorin e Kosovës luftë. Ka pas jetë normali dyko, dyko ka pas luftë këtë. Jo, primi që edhe ashtu, pra është i pamenagjushëm. Nuk kemi menagju asë një herë. Por, do me thonë, unë racionalitetin energjike t'il, t'in së thënë kështu publikisht, sepse edhe është unë publikisht prej vendimarzve publik. Mbani mend, kur thonë, po s'ka pas sovranitet vërtet atëherë, i pije që nisë kemi pas asë gjë, prandaj, qka do që i bëjmë është ma mirë, edhe në qofë se humbim është prap njëjtë. Pra kjo është një masë e mbrojtjes e këture pushtetarëve, duke thonë, qëfar sovranitet është në veri, kur vëqishim me një fishklimi të rhezgjet, që është vërtet, por me gjithate, veriu i Kosovës ka qenë pjesë integrale Republikës Kosovës, prej shpallës pavarësisë Kosovës, një orë, prej gjitha vendeve ndërkombëtare, organizatave ndërkombëtare. Ne rrezikojmë të humbim sovranitetin tonë politik, ligjor, kushtetues, këtë pjesë territorit Kosovës për shkak të veprimeve. Prandaj këto veprime mund të kenë pasoja. Prandaj nuk është e njëjtë. Prandaj nuk është e pranueshme humbja veriut. Prandaj nuk është gjendje bëhet nëse bëhet më mirë. Këtë punë kemi mund ta themi gjatë 90-tave. Tu kemi pas shtet apo. Kemi mund të themi hajde tash ti provojmë, bëjmë edhe luftë, edhe përpjekje patësore dyja të bashk, sepse s'kemi asgjë. Mhm. Ndonë se atëherë kanë qenë diskutime sa jetë duhet humbur e sa mund të përballojmë ashtu kështu. Sepse kemi pasur shembullin e Bosnjës e kështu me radhë. Por tani kemi shtetin e Kosovës. Kemi një aleancë, kemi një rrugë përpara dhe mbi gjitha kemi kohë, kemi vjet. Ai besoni pjesa jetës son thelpsore më shëndosh. Jemi ngarkuar me çështje që s'po ndrojnë pjesëmarrën tonë për ditëshmërisë. Ai besoni një mend bashkëtesës me serbëve dhe shqiptarëve, pra me një shtet përbashkët. Tani unë prej pjesë apo e kemi humbur. Unë këtë mundësi nëse e kemi pasur ndonjëherë dhe që tashmë me thonë këto duket pak edhe absurde. Unë bëj pjesë në gjeneratën më të përsekutuar, me siguri, të represionit sërbë në Kosovë. Si fëmi, ne kemi qenë përjashtuar për shkollave. Në shkollë fillore, mëra me menti, ta që këtë e përdori shpesh në komunikim me jashtë, ne kemi pas klasët e ftofta, jo të ngrota. Klasët e ngrota kanë qenë për sërbët. Tërri, unë kam arsye me besu që koegzistenca me sërbë është e pa qëndrueshme për shkak të krimeve të Serbisë në Kosovë. Sepse janë vrarë shokë gjeneratës ime, janë vrarë njerëz të Kosovës, janë vrarë 12,000 njerëz pa fajshëm civil vrarë në Kosovë, janë 1300 fëmijë, janë 20,000 gratë dhërrume. Domethënë unë bëj pjesë në përjetimet e sakta të dëmeve historike dhe makabre që Serbia ka pasur në Kosovë. Por tani ne kemi një fakt tjetër, që Serbia dhe demokratizimi i Serbisë nuk mund tjetë bringe jona. Unë do dëshiroja të kishëm një Serbi fëqinje që është demokratike, që i kërkon Kosovës falje për krimet e bëra, një Serbi që është pro-evropiane që sështë, e një Serbi që e një realitetin shtetar të Kosovës. Këto e një dëshira, por unë e jam i bindur që gjenë rrugë e tila është bukre gjatë. Fakti dytë është që ne kemi Serbë në Kosovë, cilë të jetojnë mrasinish, jetojnë pak kilometra prej Prishtinës, rrath Prishtinës, dhe kemi një komunitet sërb në veri të Kosovës, i cili është totalisht i dezintegruar prej Kosovës. Pasoj po ashtu që Kosova i ka dhënë shumë të komunitetit sërb në Kosovë, drejta, sepse kur i shiqon parlament, kanë vendet e rezervuara, kanë veton shumicën e ligjeve. Por nuk po mjafton. Jo, shiqon, por nuk po mjafton as për partnerët. Po, shiqon, diçka pak më thelësorëve, edhe këtë jaftën partnerëve. Bëhet 17 shkurtë dita pavarësisë, nuk vinë sërbët. Marrin rruga për institucionet Kosovës, kanë vendet e rezervume, e përfasojnë popullin sërë në institucionet Kosovës dhe ditën e kësaj pavarësie këti shtetit nuk e nderojnë. Tani si mund të koegzistosh kështu. Pra, ne kemi probleme substanciale, thelpsore në këtë relacion me sërbët e Kosovës, politike, dhe që është e vërteta janë thelluar me themelimin e listës sërbe. Sepse pa listën sërbe, Kosova dhe sërbët, shqiptarët dhe sërbët në Kosovë kanë pasur gjasë të koegzistimit politik. Tani këto gjasë janë bukur të mangëta. Po ajo çfarë po ndodh më tutje është që po distancohemi në relacione sa i përket përplasjes veri dhe ky dezintegrim po bëhet territorial.
Se përse që pajtomi se në jo këtë lumit i bërë tensionet me shqiptarëve sërve nuk janë existente. Gjonat mos. Nuk janë. Pra, problemi e kemi territorial. Dhe në qofë se kjo tension mes Kosovës si shtetë, e sërve populus atje, vazhdan edhe më tutje, kam frikë që më pas real politika në vendos para një situatet tjetër e që është me kushtushme për Kosovën. Pra ndani du t'jemi më të hapër. Kur përthëm më të hapër, nuk do të thë që t'jemi më generos, të ofrojmë diçka, të mendojmë çka të ofrojmë. Unë besoj që ne du t'jemi më të kujdesshëm, më patriotik, edhe më të meqër. Që situatën e tanishme, politike, e që s'po përkufizohet vetëm Kosovës, po kufizohet edhe në Serbi, e besa në luftën e Ukrajinës e Rusisë, një marrëveshje armatimi të Serbisë në Ukrajinë, kështu me radhë, ne të veprojmë pak më meqër. Pra mos i thrasim ndjenjave tona euforike, sepse kur e sheh policinë e Kosovës veri, nuk ka shqiptar që sksohet se ndjen veten pjesë të krenarisë. Por të jemi pak më të matur, edhe që lojën e Serbisë ta luajmë me mend pak më ndryshe. Mos bim në grasin e tyre, të jemi më të mençur se ta. Historikisht e kemi mbujt. Historikisht e kemi mbujt. Ka qenë shumë atë fëqeshëm. Duke u koordinuar, ka thonë opozita, e pastaj kryeministri tha e përqeshi këtë këto. Pra, po, që ta përqesh. Duke e vunin lojë, pra me koordinim më pak koordinim. Po kjo është tani ajo pjesa e ideologjisë. Dallimit thelësor ideologjik, sepse ajo është si tallje, unë e shoh si pjesë strategjike të arritjes së qëllimit për kombin e për shtetin tim. Unë vërtet besoj që kjo rruga më mirë për ta mbundur Serbinë. Për këtë republikë, për këtë shtet, ajde tallët. Por në fund historia do të na tregoj se kush e ka mirë ose kush jo. E historia deri tani me Kosovës e ka dhënë qartë, sepse ne s'kemi pas asgjë, e kemi marrë edhe lirinë dhe pavarësinë, shtetin pra, edhe demokracinë po e ndërtojmë, fal një koordinime të tillë. Tanë kjo njeri nuk është se den se që si duket koordinimi, sepse është koordinuar edhe për tabela, edhe për marveshje. Edhe në natë më herët, ishte koordinuar me një telefonat nga Shëbaja rrës shpallës e zgjedhjeve të Rianveri. Pra, kështë e shpallë kryenisë i përmendi zgjedhjet, po që sta... Po pse ti përmend? Pse s'po i përmend? Pse s'po i përmend në Prishtinë e pej? Pra, telefonat me sekretarin e jashtëm britanik, pra, po thot që duhet vendoset lishmëri Janveri, pastaj zgjedhjet edhe kështu me radhë. Pra thot vetëm sundimi i ligjit mund t'i hap rrugë zgjedhjeve të parakoshme të lira demokratike dhe një fushatë parazgjedhore të hapur dhe ferr. Pra është pas një telefonate me tani, sekretarin jashtëm britanik. Tani në çoftë se flasim për zgjedhje, kjo duket rrugë ashme që Kosova do ta merr. Po tani se si implementohet kjo dhe si është interpretimi i gjitha palëve këto hapat janë që zgjedhje po dhe është është e bukur që serbët marrin pjesë aty. Por, në pako, edhe asociacioni i komunave serbe. Dhe këtu është komplet ngjecja në proces. Pra ndaj rruga për para shumë e thjeshtë. Bullneti politik, institucionet Kosovës për të themeluar asociacionin. Një, shkrimi i statutit së asociacionit prej institucionet Kosovës si pas në interpretimin gjukatës kushtetuse. Dë, ulja me komunitet ndërkomtar për kërkuar në bështetje për heqin e këture bandave kriminale për i Serbis. Tre, dhe katër organizimi i zgjedhjeve të Rianveri në hapa që Kosova do t'i marë. A keni shëndrimin e qartë? Tashmë po, vetëm si besoj që keni nevoj me thonë ma shpesh. Po e thejmë shpesh, se kemi nevoj ma pak... Ma zëshëm. Po e thejmë shpesh dhe ma zëshëm, po kemi nevoj pak edhe në bështetje naturisht edhe për këtë që po e thejmë. Sepse fatkesisht Kosovë... Në fakt akuzat kryesore për mediat janë që këtë janë shërbim të opozitës. Po unë këtë nuk e shohim fare kështë. Tash kjo është paradoksi. Ne kemi përshtypjen se politikanëve nuk i mjafton kurrë. Po ndoshta s'duhet më na mjaftuar dhe ndoshta s'duhet më pas relacionet e ndërlidhura me media. Le të themi që media duhet të kenë raportimin e tyre të rregullt, por ne po kërkojmë raportim të drejtë dhe sakt për atë që po bëjmë, dhe për atë që po themi. Ne zhvillojmë minutat e fundit të misionit për një zhvillim që ka ndodhur në Prishtinë, pra sot, ku fakt opozita, vetëvendosja, nisma, AK-ja, AKR-ja, e kanë marrë kryesuesin e kuvendit që është nga LDK-ja, edhe i kanë bënë 26 asambleist, pastaj i kanë shkarku krejt ndërmarrje publike, e ky smet ka dalë, tash i instalojnë fillimisht njerëz të vet, i kanë vendosur aty, tash i shkarkojnë edhe kryeshefat, dhe kështu mbetet kryetari i LDK-s, me drejtora të LDK-së të PDK-s, asambleja me opozitën. Por me kuptu qytetarët e Prishtinës, në nësë është sa që këta që nga moralizojnë për pas tërti, sot ka ndodhë njëra prej marveshjeve më jo dinë të teshme që ka mujtë i kush me bo. Dhe mund
pun pazarës se si që këshin da. Dikush e merë termokullësin, dikush e merë parkingën, dikush e merë pastrimin, i këshin da kështu në baza partijake. Këtu në vinë edhe këtu dushimet për emocion. Këndej emocione, këndej pazaret për bashkëta. Këri për AKN. AKVV, bashkë edhe tjera të rendë. Edhe për qëfar? Për të ndërprerë punën e një kryetari zgjedhur, e një shumicit zgjedhur në Prishtinë. Pra, gjasat e tyre do të funksionojnë, sepse vendimet janë të kryetarit. Do të provojnë të ndalin punën pak, por janë korit. Edhe për ma tjej, për jam shumë i knaqën që LDK-ja nuk ka rap prej një shantajit tjilë. Kush i ka bërë shantaj? Po ashtë ma bete diskët dëgjaja, flesni në sekseri, është një sekser, tërë se të ishim kushur sekseri, që i ka bërë bashkë. A ka një sekser atë? Po, po, flesni ata, se ishim kontaktu edhe shumit sa deputet asamblisa tonë. E të të kuptojmë edhe atë kushur shtaj sekser, po asaj po shemra se si këshin vendus, bëni një lëmtim, një lutëm i kuptoni shok, në biznesor. Nuk e kuptu kushur sekseri? Po jo, nuk e kuptova, por se kësha rritur sekserit i bënd të bashkë partit, e këto ka shumë partit në Prishtinë për të marrë pak copa të pushtetit aty këto. Për në bërë VV, AK, Nisma, po, ishim bërë bër bashkë për me rëzu, dhe me thonë shumicën dhe funksionimin e kryetarit komunës në Prishtinë për me bëndam. Kujtë po i bëndam? Po i bëndam në dërmareve që kam bërë punë të shkëllqyshme në të bërë. Termokosi që ka shtru kretë në zemjen qëndrore në Prishtinë, tash deri në arbërije, në brek djelit, banesat e bardha, për çfarë, për interesa, për me marrë diçka aty. Jam shumë krenar që LDK s'ka rap pjerë për e e kësaj dhe mi thonë drejten e kom pas një moment bukur dhe interesant edhe edhe në burrjes edhe reflektime që kjo është politika e re që du t'jetë Kosovë dhe përfundimisht du t'dat për politikës vjetër korruptive. Që është? Korruptive. E pazarëve. Nuk bëj pazarë fare. Pro s'ki pranu më fut? As fare, as du, as më fut pazarë, as e që mas një qmim e mas kënd. Edhe ose do t'punohet me parime, ose fare jo, për ndryshe qytetarët e Prishtinës do ta shohin edhe pengesën, edhe për çfarë janë bërë. Edhe ju media do të shihni emrat e tyre. Besimin te po ajo që ka vënë brengos është se si sa lehtë bëhet ky standard, domethënë i politikës në Kosovë edhe po natyrisht do ta reflektojmë edhe relacionin edhe për të ardhmen edhe me parti të tjera se si sillen. A keni besimin te kryetari? Patjetër. Pra, patjetër. Edhe a do të vazhdoj të mbetet ai LDK edhe në koalicion pra siç është tash? Po, së është tema kryetari, kjo është tema asamblis. Përparejmë Rama është të bë punë të shkëllqyshme në Prishtinë. Vërtet shkëllqyshme. Ka njësur projektet maja, ka punë gjithandej. Ndërmarjet komunale që po flasë termokosi, parkingu e të tjera, janë të bë punë shkëllqyshme gjithë ditë. Qohet partia në pushtet që ka pas 8 vjetë Prishtinën e që ka bëllëm gjithandej me pazare te e kapa tonë e kapi këto, ti bëj penges këti kryetari. Prishtinës mi bëhë pëngesë, kujtë mi dëmtu. Përveç kësaj, ja ka ndalë pare tash e 6 muaj komunave, 28 milion euro veç Prishtinës ju ka ndalë. Tek sa der ligjim ku vend. Pra qëllëmisht me dashë me dëmtu qytetarin e Kosovës, kështë s'kom pa kur. Se si i bëjnë këto, kush me ndonë aty, cilë është taj trup që me ndonë atje më ledhet, që ka ndërprej me 28 milion euro në Prishtinë, ka ndërprej këto rrugët që pështruhen, i keni pa banisa që ndërtu, tash e sa vite, që s'kan rrugë. Ku shkon ka rruga B, C, atje mbrapa. Të atë janë të ushtru tash. E rruga A që pështruat. Rrugë tila i ka ndalë. Një ministër i financave, veç pëse dënë me arrogancë, si një kryeministër që e mbështet publikisht, së ta shkarun 6 muaj, dhe sa të bënë ndryshimi i bëtetori, humbet viti. Pra ja humbi një vetë financiar për Prishtinës, një qeveri që ka kret atje, po ka ko, në o marë që është me bloku. Edhe këtë Kosovës, fakt. Se shumica... A dhe pëse ka bo këtë punë, sepse kohëve të fundit ka një rezgjim të madh në Prishtinë për lidhjen demokratike të Kosovës. Edhe kur nis rezgjimi i madh në Prishtinë, do të nisë gjithë Kosovën. Kanë qenë disa procese të vështira për LDK-n, kanë parë entuziazëm të jashtëzakonshëm, sidomos në proceset e zgjedhjeve të këshillave lokale nëpër Prishtinë. Edhe kjo i ka dhënë panik të jashtëzakonshme. Edhe besoj që për këtë kanë filluar të marrin masa dhe kjo është edhe pasojë politike e veprimit sot. Kam biseduar edhe me përparimin sot edhe me asamblejës të tjerë. Naturisht, sot të lejojmë, do të kontestojmë se ka shkelje ligjore. Ka shkelje të randa ligjore. Do të mirë rëne. Që mund të përmbysni, po, si situatë? Edhe mund të përmbysit, pa e shka është të sigur se pa kryetarën e komunës nuk bën këtë gjëra. Po, adin është veç dam për qytetarët e Kosovës, mund do. Që shenë raportet i uja me kryetarën? Se u përfol vazhdimisht që ju dhe përparim Rama, pra nuk o që jini relacione matë mirë atë mëndshme. Nuk e di pse po dalin këto burime, do me thënë, hajde thot dikush tjetër, por
unë si kryetar partije, kam sjell përparimin në kohën kur shumica e njerëzve nuk e ka njoft brenda LDK-s se kush është. Tani se mund të ketë relacionet këshia dikush që unë e kam propozu. Po ta gjeja, po ta propozon të dikush tjetër, mund dhe kështë logik. Pra si është e mundur, mora rrezikun politik tjetës, sjell një njeri nga jashtë, të kandidoj për Prishtinën, duke ditur se po të humnim Prishtinën, gjitha përgjegjësitë e shtizat do të vinin te unë. E fitum Prishtinën dhe tani s'keni relacionet mira, unë vërtet si kuptoj. Dhe janë pas sakta përpjes. Parparimi është të bë punë shkëlqyeshme me Prishtinë. Relacionet janë të shkëlqyeshme gjithmonë kanë qenë. Nuk është temë. I shohim, i qeshim, me to nuk e di kush po i shtyn, po i shtyn dikush. Po ajo që ka prit, veç të them kështu edhe kështu, ato që ka prit shumë është, në DDK e presin i farë involvime ndaj kryetarëve të komunave. Jashtë parti tjera kanë fjallën, e presin, në DDK nuk eksiston si kulturë. Po jo thëmë drejten, unë nuk ullë me gaz muagjere me vetë që ka keme botin pej. Që unë besoj që gaz muagjere ekipi ti mpej bënë punën matë mirë të mëshpe, ose Imrin, ose Sokolin, ose Ilirin e të tjertë. E asë përparimin, pro ne jemi punë, bëjmë politikë, se kemi shumicë, kemi asamble, për punë, për gjithësit, për besë kam punë tjera, në DDK, sot kemë të lashe tjera. Po aqë sot vazhdojnë, dhe të vazhdojnë kështu si që janë. I keni shpallë edhe zgjedhjet e mbrojtshme. Ja shpallë dhe si që keni parë, nuk kanë shumë lajmë kështu si që ka pasë për para. Po s'ka që ka shumë zhvillimi, për shumë kjo Prishtinë sot që ka ndodhë dhe dysh lajmë, po unë u përgjidesa veç në fund. Zgjedhjet janë shpallë, janë shpallë zgjedhjet sepse u bën dy vjetë. Ju do t'jeni kandidat për kryetar, se isha po? Do t'jem kandidat për kryetar, natyrisht. Dhe tani janë shpallë zgjedhjet gjitha nivellet. Kur pritet me përfundu si cikl dhe kur mbohet kuvendi përgjithshëm, se LDK i thot kuvendi përgjithshëm, si thot kongresi. Është ngjarje kështu bukur e madhe për LDK është fest, sepse për neve demokracia është fest, dhe është partia vetme që e kultivon edhe garën, edhe garën e vërtet brenda vitit. Demokracia fest me një kandidat? Unë nuk përcaktoj atë tani, mund të ftoj se cilin të bëj kandidime, ai që pretendon të marrë të dhejsh LDK, në të bindë delegatët të antarësinë LDK se ka rrugën e hapur. Unë qka do të bëj, e qëfar kam bërdere me tani, është të shpallë disë gjithjet, kryesis të propozoj komisionit, këshillë përgjithshëm të aprovoj disa parime, 7 parime për zgjedhje, sepse dojmë të apërforcojmë më tepër strukturën tonë në Prishtinë, rolin e gruas brenda strukturave tona, dhe në Mërgatë, Zvicërë dhe në Gjermani për të kemi reorganizim, për këtë do të kujdesim, edhe tani kemi një komision zgjedhor. Ka një komision zgjedhor, ka një komision të ankesave, ata kanë bërë një orar, zgjedhjet janë duhet mbajt, do të mbohen në disa qytete, kanë fillu, janë dhënë dhe oraret, cikli parë është ndohen 10 dek, të para, do të kryjnë, 4 dek i kemi njoftë rezultatet që janë organizu si tja zakonshme, po, edhe cikli 2 të vazhdojnë më pas zgjedhjeve të ciklit të parë, edhe besoj që do të shkojmë mirë e mbarë, më pas do të mbohet kuvendi ato që për të tjerë rrëth shtatorit, fundit shtatorit me siguri, edhe në atë kuvend më pas janë dhe kandidaturat e gara hapër, por demokracinë do të asigurojmë, a do të ketë kandidatura, po jo së shështje për mulje, unë do të kujtisim për kandidaturën time, se besoj që ka që mjafton të kemë një platformë para antarësi sonë dhe të raportoj për 2 vitet e fundi se qëfar është bërë, sepse kur ka marrë me një platformë. Kam premtuar reformë, kam premtuar rikthim në zgjedhje lokale, kam premtuar përmirësim organizativ të LDK-s, dhe këtë do të shtrojmë aty. Dhe që gjarja tjetër më madhe që do të ndodhë në LDK, pas zgjedhjeve, do tjetë shpalosja programit politik të LDK-s. Aty do të kemi, besoj, një material shkëlqyeshëm për diskutuar vizionin të ntarshëm për Kosovën. A ka gjatë që para se me mojtë kuvendin ju me pas vendi zgjedhjet, tjerë zakonshme? Tani është pyetja fundit. Unë asherë që flasim këto, në kujtohet ajo ngjarja Ramushit që pa dhënë ndërheqje, kurse ka prit kosh. Po, na ketë në plazhin e kohë. Në dejtë, kanë qenë gjithë, unë kam qenë deputet i kuvendit, atë asë kështë diskutimi për zgjedhje dhe këtë apritur, dhe ndërheqje kryeministit të vendit, pra ndaj zgjedhjet mund të shkaktoj një njëri kur donë, a i që jep ndërheqje. Për ndryshë zgjedhjet ka një cikl, gjitha 4 vjeqar, e më pas qytetarët e Kosovës e zgjedhjen ato që du t'i pri, po kur bëjnë zgjedhjet du t'a kemë parasysh edhe arogancën për edhe faktën që më pas për bënd pakthysh me këto vendime. Si do mos fuqia ma dhe kur i jep dikujt, për bëtë e damshë për gjithë. Dhe Lumnirandi Gjiku, jo falendroj shumë që keni qenë sonte në Presing. Falendrojit, knaci. Shikus dërum, kemi qenë me kryetarin e LDK-s tash edhe kandidat për të rizgjedhur në postin e ti pra, tash për mandat 4 vjeqarë, zotërinë Lumir Abdi Gjiku, kemi diskutu për gjitha qështit e aktualitetit politik. Bashkë shqim të honë, mirë pashëm.